Faleminderit shumë që keni gjetë kohë për të ardhur në këtë kuvent punës. Kam nderin dhe kënaqësinë që këtu përveç delegatëve tonë, vullnetarëve të Federatës Basketbollit të Kosovës, kemi edhe përfaqësuesin e Komitetit Olimpik të Kosovës, zoti Musa Selimi, antarin e bordit. Faleminderit që keni gjetë kohë për të ardhur, zoti Musa. Ju falenderoj gjithëve për pjesëmarrje, dhe pa humbur më shumë kohë në këtë pjesë për shkak se besoj se do të flasim mjaftueshëm në gjitha këto raporte që kemi për t'i prezantu. Kisha dashur që të fillojmë më një herë edhe të fillojmë me ato siç e kërkon edhe statuti dhe rregulloria e punës kuvendit të Federatës Basketbollit të Kosovës, fillimisht duke i konsolidu trupat e punës, duke bo kryesinë e punës, duke emru komisionin verifikues dhe proces mbajtësin për të vazhdu tutje. Në rrasë më lejoni, unë do të kisha dasht me shumë knaqësi të ftoj në kryesi të punës pesh kryetarin e Federatës Basketbollit të Kosovës, zotin Fatmir Gashin, edhe në kryetarin e Federatës Basketbollit të Kosovës, zënja Linda Shalën. Nëse ka dikush për delegatëve ndonjë propozim tjetër, mund të hedhim edhe në votim. Kështu që fjala është për ju. A ka dikush ndonjë propozim tjetër? Me qenë se përsho që s'ka propozime tjera, atëre konsideroj se me aklamacion e miratojmë themelimin e kryesisë punës për sot dhe ftoj zotin Gashi dhe zonjën Shalat në bashkangjitje. Faleminderit. Ofër vetës për të smuajtë. Pika numër 2 është themelimi i komisionit verifikues. Ju e dini se për të zhvillu punimet në mas pari duhet kemi kvorum, por për më tepër se aq, duke qenë që sot kemi në planin në agjendën e propozuar edhe ndryshim të statutit apo plotësimin e statutit, ne duhet ta përcaktojmë se është i pranishëm kvorumi i domosdoshëm për të zhvillu punimet në të dyja pikat, e para në pjesën e punës dhe e dyta në ndryshimin dhe plotësimin e statutit. Kështu që kisha propozu që me ndihmën e sekretarisë dhe administratës atje, në këtë punë në bashkanqitën Fidan Hamiti dhe Alban Rama, në rrasë se nuk edhe Dardan Maqjuni, po tre antarë duhet i kemi. A ka dikush ndo një propozim tjetër? A ka dikush ndo një vrejtje lidhë në këtë propozim? Atër gjithashtu konsideroj se më aklamacion e miratojmë themelimin e këti komisioni verifikus, dhe e lësë komisionin verifikus që të afrohet të klistat dhe të përcaktojmë nëse kemi numrin e duhur të delegatëve për të vazhdu tutje. Në ndërko, dheri sa ta krymë këtë punë, onë kisha dasht me eftu zotin Musa Selimi, që në emër të Komitetit Olimpik të Kosovës, në i thotë disa fjallë. Faleminderit, zotin Selimi. Mirëdita, përshëndetje për gjithë, në emën të Presidentit Krasnishi, të Bordit Komitetit Olimpik të Kosovës, ju falenderoj për këtë ftesë që është një regull nga Komiteti Olimpik i Kosovës që të monitorohen federatat me kuvendet e punës. Presidentit Fetau, sekretarës Dushku, gjithë përfaqësuesve të klubeve, ju uroj një kuvend të mbarë. Asaj për cilën pse unë jam një basketbol dashës, shof që federata është ndrugë mbarë, me shumë zhvillime pozitive, dhe urojmë që edhe në tarmen të ketë përmirësime në ato pika ku keni ngesa, apo nuk ka funksionuar si duhet. Kuvendit juroj punë barë për fazuzëve të klubeve, gjithashtu shumë suksese edhe në të ardhmen. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Rendi gjithashtu kërkon që të kemi edhe një proces mbajtës, ose proces mbajtëse, si pas regulores punës kuvendit, edhe për këtë kësha propozu, në rrasë s'keni ndo një propozim tjetër, zonjën Vlora Braha në bashkanqitët, më s'ka dikush ndo një propozim tjetër? A ka dikush ndo një vrejtje lidhër me zjedhën e zonjës Braha? Nëse jo, atë reftoj zonjën Braha në bashkanqitët. Falenderit, Vlora. Thank you.
presim le të na konfirmohet edhe numri i sakt i delegatëve të cilët i kemi për momentin në sallë. Faleminderit shumë, kam kënaqësi pra që kemi edhe kvorumin e duhur 2 tretave për të vazhdu tutje me këtë agend, të cilën do të propozoj, e pastaj do të aftoj e këshilin bëkshërës të merë fjallën. Lutem agendën e sotme, rendin e ditës. Kjo është rendi ditës e cilë është dërgu të gjithë antarëve si pas statutit dhe regulores punës kuvendit, duke qenë që s'kemi pranu asë një vrejtje në ndërkohë. Julius, që nëse ka dikush ndonjë vrejtje lidhur me këtë rend ditët, deklarohet tani, sepse delegatët e kanë këtë drejtë, nëse ka dikush diçka për të shtu. Nëse jo, e ruajmë të drejtën në gjithë delegatë që kur vjen pika tek të tjera, të japin kontributin e vetë apo të parasjesin propozime, rekomandime tjera. A ka dikush diçka kundër? Në rrasë e jo, konstatoj se me aklamacion është miratu rendi ditës për kuvendin e punës datës 26.3.2022, edhe eftoj zotin Besim Broa që në emër të këshilit në bikëshërës të merë fjallën në të paraqes raportin e përgaditur për kuvendin e Federatës Basketbolit Kosovës. Faleminderit, Besim. Po t'lutem. Përshëndetje të gjithëve. Të nderuar delegatë të legatë të kuvendit të FBK-s, përshëndetur në mandatin e këshillit pikëqyrës të Federatës Basketbolit të Kosovës, të përbërë nga shaqirtohet e kryetarë, Besim Broa antar dhe Artans Pahia antar, si që përsaktohet me dispozitat e statutit të FBK-s, si dhe me regulorën për punë e këshillit pikëqyrës të FBK-s, pas realizimit të vizitave pikëqyrës e që kanë të bëjnë me punën, lishmëri dhe me veprimtarin materiale financiarë të FBK-s, në vazhdim parqesim këtë raport. Këshillin bikëqyrës i FBK-s ka shqyrtuar dokumentacionin e vojshëm, ka realizuar takime me sekretarën e përgjithshme të FBK-s Elvira Dushku, me qëllim të diskutimit e aktivitetit të realizuara gjatë vitit 2021. Dhe ka realizuar diskutimit të tjera që lidhen me aspektet financiare të këti institucioni. Përveç raportimit e sekretarës e përgjithshme, këshillin bikëqyrës ka analizuar dhe shqyrtuar edhe raportin e punës për vitin 2021, raportin auditorit dhe pasqyra financiare për vitin që përfundoi me 31 dhjetor 2021. Këshillin bikëqyrës ka analizuar dhe shqyrtuar veprimtarin e përgjithshme dhe ka krahasuar dokumentet relevante të cilat ka konsideruar si të nevojshme për konstatim të përgjithshëm të punës dhe veprimtarisë së FBK-s për gjatë vitit 2021 dhe ka arritur në përfundim se konsideron se pasqyrat financiare janë raportuar si pas standardit të kërkuar dhe të njëtet janë evidentuar në mënyrë të regut. Këshillin bikëqyrës nuk ka rritur të gjendo një shkelje të natyres juridike. Këshillin bikëqyrës vlerëson progresin e rritur nga FBK në përgjithësi, e në veçanti në aspektin financiar në realizimin e të hyrave nga sponsorët, donatorët e ndryshëm, si dhe punën e bërë për realizimin e objektiveve dhe qëllimeve në kuadër të planit strategjik të FBK-s 2021-2025. Andaj, këshillin bikëqyrës i FBK-s, duke vlerësuar arritjen e drejtashmërisë të FBK-s, konstaton se është bërë punë shumë e mirë, përderisa inkurajon organet gjetëse për avancim të matur të cilësisë në realizim të vizionit dhe misionit të FBK-s. Me respekt, në emër të këshillin bikëqyrës të FBK-s, shoqërtohej kryetari. Faleminderit shumë, Besim, faleminderit këshillin bikëqyrës. Nëse dikush për delegatëve ka ndonjë pyetje lidhur me punën e këshillit bikëqyrës ose me raportin që u paraqet,
Tash është koha për të marrë fjallin. Nuk po shoh që ka dikush ndonjë vretje, kështu që falenderoj Këshillin Mbikëqyrës për punën e bënë dhe falenderoj për vlerësimin që na është dhënë. Vërtet na është shumë, domethënë, për Federatën e Basketbollit të Kosovës. E kemi edhe një pikë para se të vazhdojmë tutje, e kjo është miratimi i procesit verbalit të mbledhjes së kaluar të kuvendit të punës të datës 30/3/2021. I cili natyrisht është dërguar të gjithë delegatëve më njëherë pas përfundimit të kuvendit, disa ditë pas përfundimit të kuvendit, por është dërguar edhe tash së bashku me materialet e punës, të cilat i kanë marrë të gjithë delegatët. A ka dikush ndonjë vretje lidhur me atë proces verbal apo lidhur me atë që kemi bërë tash një vit këtu në këtë sallë? Duke qenë që s'ka asnjë vretje, a ka dikush kundër këtij procesi verbal? Atëherë konstatoj se me aklamacion, kërkoj falje, miratohet edhe proces verbali i kuvendit punës datës 30/3/2021. Pika e tretë rendit ditës është raporti punës për 12 mujorin e parë të implementimit të planit strategjik të Federatës Basketbollit Kosovës, të cilin unë do ta paraqes para jush. Ju e dini të nderuar delegat se këtu me 30/3/2021 e kemi miratuar edhe strategjinë e zhvillimit të basketbollit për Republikën e Kosovës si Federatë e Basketbollit. Kam kënaqësinë që të njoftoj se veç ka fillu këtë vit edhe me shpresë deri në fund vitit do të kemi edhe strategjinë kombëtare për zhvillimin e sportit, për shkak se Ministria e Kulturës, Shënisë dhe Sportit dhe Komiteti Olimpik i Kosovës kanë themeluar grupin punues i cili veç ka fillu punën në hartimin e kësaj strategjie. Kënaqësi edhe më të madhe kam t'ju njoftoj se unë jam antar i këtij grupi punues, si i vetmi përfaqësues nga federatat sportive për momentin. Grupi punues ka edhe një përfaqësues nga Komiteti Olimpik i Kosovës, sekretarin e përgjithshëm zoti Aliti, edhe mu si antar dhe si përfaqësues të komunitetit të sportit për momentin. Besoj, e shpresoj, se grupi punues do të pasurohet edhe më tej dhe do ta kemi deri në fund këtij viti me shpresë edhe strategjinë kombëtare të sportit, dhe ajo që më jep kënaqësi të raportoj sot para jush është se strategjia të cilën ju e keni miratuar një vit më parë është konsideruar si bazë shumë e mirë për të edhe si shembull e mosër shumë e mirë të cilën duhet të ndjek edhe shteti i Kosovës në hartimin e strategjisë së vet për zhvillimin e sportit. Kështu që ju përgëzoj dhe ju falenderoj shumë për besimin që ja keni dhënë punës që të cilën e ka kryer bordi edhe zyra Federatës Basketbollit një vit më parë, edhe ju përgëzoj për besimin që na e keni dhënë neve edhe punën të cilën e kemi miratuar tash është në neve që në baza vjetore, ashtu siç kemi marrë vesh edhe në këtë kuvend, po ashtu siç ndron edhe strategjinë për zhvillimin e basketbollit në Kosovë, të raportojmë për atë se ku kemi mrirë dhe çka kemi mrirë prej objektivave të cilat ne vetes ja kemi përcaktuar si kuvend i Federatës Basketbollit, për arritjen e objektivave për vitin 2022 dhe arritjen e objektivave afat mesme dhe afat gjata, për shkak se disa prej objektivave natyrisht janë afat gjata dhe nuk mund të kryhen brenda një viti. Kështu që fillimisht duhet ju kërkoj falje që ato që po e paraqesim para jush është në anglisht, por ne do të sigurohemi që gjithë ky raport të përkthehet edhe në shqip edhe t'ju jepet juve. Arsyeja pse është në anglisht është për shkak se kemi një mbikëqyrje shumë strikte nga FIBA, edhe kjo që po e paraqesim para jush sot, para një muji, është dakordu me FIBA-n, kemi raportu për se cilin objektiv individualisht, për se cilin indikator individualisht, e kemi vërtetu që kjo që po raportojmë edhe sot para jush, edhe që është raportu para FIBA-s, edhe FIBA botës, edhe FIBA Evropës bashkarisht, gjatë muajit shkurt këtu në Prishtinë, është e sakt. Unë drejt kisha lutë të shkojmë drejt tek objektivat, sepse është rendi që të shkojmë objektiv pas objektiv. Gjitha këto raporte ju keni marrë para prakisht, edhe unë nuk du që të ndalem shumë edhe në secilën prej pikave, po ndoshta është rendi që të tregojmë disa më të rëndësishme të cilat janë arrit, edhe disa më të rëndësishme të atyre të cilat nuk janë arrit, edhe për cilat u vazhdojmë të punojmë edhe më tej. Tek objektiva e parë, ne, si që dini, kemi 5 shtylla, 5 synime, po përpiqemi të paraqesim të gjitha kudo që jemi. Këtë gjë e kemi bërë edhe në zyrat e reja të Federatës Basketbollit të Kosovës. E kemi paraqit
objektivat tona strategjike aty, edhe po përpiqemi që çdo ditë punën tonë ta udhëheqë vërtet kjo strategji të cilën ju e keni miratuar nderuar delegat. Kjo do të thotë që ne po vazhdojmë pikën e tretë trendit ditës, tash po e paraqesim edhe raportin e punës 12 mujorshin e parë në kuptim të realizimit të planit tonë strategjik. Tek objektiva e parë, e shini që data rritjes përfundimtare duhet jetë 31 gusht 2025, dhe disa për i këtyre pikave, me gjithë se i kemi lënë vetës shumë hapsir për të arritur, disa për i pikave i kemi arrit që në fund vitit 2021. Kemi problem, si që po e shihni, me implementimin e programit të edukimit të trajnerve, por ky program është në i suspenduar për momentin nga FIBA, për shkak se ata ende nuk vazhdojnë që të organizojnë aktivitetet të tila për federatat nacionale, ndërsa ne kemi zotimin e tyre, programin e kemi të përbashkët me ta. E shifni se tek pika e 4 me rend, e kemi pas themelimin e qendrës nacionale për zhvillimin e basketbolit për lojtarët elit, për vajza dhe djem, dhe kjo është arritur pjesërisht, për shkak se ne kemi arrit që në tetor të vitit 2021 ta themelojmë qendrën për zhvillimin e basketbolit, por e kemi arrit që ta bëjmë këto vetëm e djem për momentin, për shkak se pritet një logjistik më i mirë dhe një organizim më i mirë për ta zhvilluar më tej edhe me vajza, ose për ta ndarë në realitet organizimin e qendrës zhvillimit të basketbolit në dy komponente. Tek pika tjetër, që është që t'jemi një koqirt një kampionati evropian për divizionin B, ne shpresojmë që të arrim që këtë ta realizojmë deri në fund të 2025-s, por për shkak të kapaciteteve hotelierike të kufizuara dhe për shkak të kufizimeve që ati kemi me palestra, do duhet që ta bëjmë një organizim shumë më të mirë dhe shumë më parë, dhe për këtë ne duhet përpiqemi që viteve në vijim ta arrim. Por një punë është bë, për shkak se ne veç e kemi të konfirmuar për vitin 2022, për vitin 2021 veç e kemi organizuar Challenger, për shkak se s'ka pas kampionate evropiane të organizuara nga FIBA për 3, ndërsa për vitin 2022 e kemi të konfirmuar organizimin e një kampionati të divizionit C, dhe ne e knaqësi që është viti tash i 5-ti me radhë në të cilin ne do të kemi organizime të kampionateve evropiane. Kjo të regon që FIBA po na beson dhe që po e bëjmë një punë të mirë. Tek objektiva tjetër, e shihni se disa prej përqindjeve tek ana e djathtë atje e ekranit, disa prej përqindjeve kemi arritur që ti mërim me njëherë. Do thotë brenda një viti, tek kur të prezentojmë për raportin auditimit dhe raportin financiar, do të shihni se si kemi arritur deri tek këto shifra, por ne po fokusohemi sot këtu jo nështë tek krejt arriturat, sepse janë të shumëta, po tek ato ku ne kemi pas pak të lashe ose pengesa. E shini se i kemi pikën e tretë, kemi pas në ngeci, falenderit, që ka të bëj me rritjen e të ardhurave në ditën e ndeshjeve, do thot në organizimet të cilat i bëjmë, dhe këto nuk kemi arritur që ta bëjmë, por nuk është arritur për shkak të kufizimeve që ati kena pas me COVID, për shkak se në organizimet që kena pas gjatë vitit 2021, qoftë në Challenger të Evropianit gjatë verës, ose në dy organizime tjera që ati kena pas me reprezentacionin A, nuk kemi arritur që të shesim bileta fare. Së kemi mujtë me organizu atë komponentin e shqitjes bileta, e shqitjes pajisjeve, merchandising e tjera, por shpresojmë se me kalimin e COVID-it do të kemi një situatë më të mirë, do të arrim që edhe në këtë komponent të zhvillohen më shumë. Pika e para fundit, rritja prej 50% në krahasim e të hyrave, prej 50% në krahasim me vitin 2020, është arritur, është te i kaluar. Kemi menduar që gjatë vitit 2021 do të arrisim nivelin e të hyrave prej sponsorizimeve për vetëm 50%, por e kemi arritur që ta të kalujme dhe për më shumë se ka qëtë, por më shumë për të do të ju të regojmë asaj kur të kemi planin raportin e auditimin të raportin financiar. Këto janë, dhe tëtë, kemi pika tjera janë që kemi arritur që ta kemi një agjensi për marketim, kemi arritur që na ka shtu të hyrat, i kemi ngrit të hyrat nga pjesmarja, kemi ngrit të hyrat nga sektori publik, i kemi
ngrit tyrat nga sponsorizimi, edhe do të përpiqemi që deri në vitin 2023 deri në kuvendin e radhës të jemi pa borxhe. Ju e dini që nga viti 2018 e tutje, çdo vit Federata e Basketbollit ka funksionuar dhe ka bartë borxhin nga një vit në tjetrën. Jep knaqësi që kemi zbrit borxhin, por nuk kemi hyrë pa borxhe në vitin 2022. Shpresojmë që në kuvendin e radhës të jemi debt free, po na thonë FIBA, do të pa borxhe. Tek objektiva tjetër, e shenjë se kemi të arritura të ndërmjetme. Kjo ka të bëj me atë komponentën e basketbolit për të gjithë, edhe e shenjë se tek tre herë treshi, kemi pasë si objektiv që deri në fillim të, deri në fund të këti viti, të viti 2022, më falni, të themelojmë ligat për seniorët, meshkuj dhe femra, e të themelojmë ligat për rrugët 18 dhe 16 në 3x3. E mira është që e kemi bëve që kemi emru koordinatorin dhe event menagerin për 3x3-shën, kemi pas disa organizime vitin 2021, por planifikimet janë që gjatë këti viti para shtatorit të përfundojmë themelimin e ligave zyrtare nën ombrellën e Federatës Basketbollit Kosovës. Është dërgu thirrja veç të gjithë organizatorët e 3x3-shit në për Kosovë, jo kemi dërgu regulorin e garave të cilin e kemi miratu në Federatën e Basketbollit, edhe ideja është që mos ndalet askush në organizimin e 3x3-shit, por që gjitha këto të vendosen në një ombrell, sepse neve na duhet që të kemi informata për 3x3 kudo që organizohet në për Kosovë, kjo është e para, edhe na duhet që t'i grumbullojmë pikë, sepse jo e dini që pikë, mënyra e poentimit për 3x3-shin bëhet në nivel lojtari, në nivel ekipe dhe në nivel vendi. Ajo që ka ndodhë deri në vitin 2021 se gjitha organizimet kanë qenë sporadike, edhe kanë qenë individuale, janë për krapë i Federatës Basketbolit, por nuk janë vendosë në një ombrell. Ajo që kemi bërë prej vitit kalumë është që e kemi kryu një sistem në bazë të së cilit të gjitha duhet vinë të regjistrohen tash në Federatën e Basketbolit, për mes Federatës Basketbolit në FIBA, edhe do të mbajmë tash në gjatë muajt prill do të kemi trajnime për gjithë organizatorët, për të siguru që kjo do të ndodhë pikrisht ashtu siç po mendojmë ne, edhe për të siguruar që të gjitha këto organizime që lat bëhen anën banë Kosovës të vendosen në një ombrell të vetme. Duhet t'ja jap edhe një lajm këtu që është lajm shumë i mirë, e ky është që për herë të parë në Kosovë do të organizohet një FIBA Challenger. Në korrekt, në vitin 2022, në organizimin e njëmës për agjensi shoqatave të që organizojnë 3x3 në Kosovë, në bashkëpunim me Federatën e Basketbollit Kosovës, edhe me Ministrinë e Kulturës, Rinisë e Sportit, do ta kemi organizimin më të madh dhe nivelin e dytë më të lartë organizimeve të 3x3-shit kudo në botë. Ndoshta dikush mund të korrigjoj, po nuk ideja është që maksimumi 9 apo 10 challenger organizohen në për botë brenda një viti. Edhe një prej këtyre organizimeve si vjet do të mbahet në Kosovë. Është punë e jashtëzakonshme e cila kërkon mobilizim jo vetëm të shoqatës edhe Federatës Basketbollit, por kërkon mobilizim më të gjerë se sa kaq për ta bënë një punë si duhet. E bukura edhe përfitimi të cilin Kosova do ta ketë nga kjo, hiç anën mediatike dhe hiç pjesën e marketingut edhe pjesën komerciale do të jetë se dy ekipe të cilat garojnë nga Kosova do t'i kenë vendet e rezervuara për të marrë pjesë në këtë challenger, i cili pastaj jep hapësir për të shku në masters të 3x3-shit, në rrasa e fitohet. Por pritet që të kemi ekipe nga gjithë bota, për shkak se organizimi është i nivelit më të lartë të mundshëm. Bashkarisht me FIBA-n janë të përcaktuara, do të thotë FIBA e përcakton nivelin e fitimit, të shpërblimit për këtë 3x3, edhe e përcakton se si shkon kualifikimi tutje, por duhet thonë që është marrë me shumë seriozitet prej agjensisë, prej shoqatës e cila organizon, edhe pastaj prej Federatës Basketbollit Kosovës, për shkak se është hera e parë që Kosova vërtet po etablohet si organizatori 3x3-shit, dhe kjo do të jetë një ngjarje, shpresojmë një ngjarje e madhe, një ngjarje vërtet madhështore, të bëj cilës do t'ja, me thonë kështu popullorçe, do t'ja shohim hajrin për organizimin e 3x3-shit në të ardhmen. Te pikat tjera janë shtimi i partneriteteve të cilat i kemi me agjensi të ndryshme, ambasadat të ndryshme, në të cilën, dhe të
s'kemi pas sukses për shkak të Covidit, sepse ata shumë prej këtyre programeve që kërkojnë pjesëmarrje aktive të individëve i kanë pas ndërprerja. Krijimi i programit mini basketbollit ku kemi pas sukses do të të kemi kry. Krijimi i sistemit të garimit për shkollat, ne e kemi përfundu garën për vitin 2021, do të punojmë këtë vitin 2022, këtu flitet për 2021, po për të regatë që për 2022 do të punojmë sërish me Federatën e Sportit Shkollor për të arritur këtë objektiv. Nuk kemi pas sukses në kuptim të realizimit të programit të garës 5 me 5 dhe 3 me universitetet, por e kemi marrveshjen në nënshkruar dhe plani, si pas plani strategjik, ideja është që deri në vitin 2023 ta kemi garën e plot me gjitha universitetet, kështu që jemi në ko. Se kemi organizu gjatë vitit 2021 Ligën e Veteranve, por do të organizuem gjatë vitit 2022, disa kontakteve që janë bërë dhe për shpresoj fuqishëm që do ta mobilizojmë edhe këtë pjesë të komunitetit tonë për shkak se tash për fat të mirë të keq edhe shumë prej ish bashkëlojtarëve të mi e kundërshtarëve të mi në teren këtu veç që jemi bo veteran edhe shpresoj që kishim mujtë me dhonë pak kontribut tek Liga e Veteranve. Tek shtimi i numrit të referve të kualifikuar për të FIBA-s, ne i kemi 4 refer, cikli i ri i emrimit është nga fundi i këti viti, do thot, i kemi veç 4 refer të FIBA-s, ma shumë se kaq është jashtëzakonisht vështirë që të marrim, do thot, si ide, për shkak të nivelit të Kosovës në ranglist, e para dhe nivelit të organizimit dhe numrit të populatës të cilin e kemi. Do thot, jemi prej shteteve që kanë pothuaj se mas shumë të refer të FIBA-s për momentin, krahasu apo proporcionalisht me ato ku ne qëndrojmë. Tek objektiva e radhës, që është femrat në basketbol, e shihni do të thotë tek kolona e tretë nga ana e djathtë që asnjë prej synimeve nuk është dashur të arrijë gjatë vitit 2021, edhe këto që on po i paraqes tash si jo të arritura, disa prej tyre synimin e kanë që të arrijnë në fund vitit 2023, 4, 5, por ne duke qenë që disa prej tyre synimeve tonë, ato objektiva tonë strategjike, i kemi arritë mrenda vitit 2021, i kam paracit, veç ato e në paracitura me të gjelbërt. Gjitha tjerat, me gjithë se jemi në rrugë, nuk e në paracitura me të gjelbërt në anën e djathtë. Sa i përket zhvillimit të administratorve të ri të gjinisë femrore, mrenda komunitetit tonë, do të mrenda klubeve, mrenda federatës e tjera, kemi rezultat të pjesëshëm. Sa i përket 3x3-shit në shkolla përmes programit evropian, kemi gjithashtu një rezultat të pjesëshëm, përshkak se gjatë vitit 2022 është arrit marveqa që të kemi 3x3 veç në të gjitha shkollat të organizuar. Sa i përket rritjes numrit të ekipeve seniore, për momentin e kemi 15, ne kemi dashë që t'i kemi 18, ideja është që t'punohet në këtë drejtim dhe shpresoj se t'viteve në VM do t'kemi dhe më shumë klube seniore cila do t'organizohen në ato treva, në ato qytete ku egzistojnë ekipe të meshkujve, po të cilët komponentin e basketbolit femëror nuk e kanë endë zhvilluar atë sa duhet. Sa i përket trajnimit të trajnereve femra, synimi është dhe në fund vitit 2025 të kemi 20 femra trajnere. Kemi... Po, përshka këtë numërit të cilin e kemi pa, edhe që aktivizmi i femrave si trajnere është shumë i vogël, rishikimi i strategjis që është bërë bashkarisht me FIBA në ashton që ta kemi së synim që të kemi spaku 10 femra të certifikuara, të licencuara si trajnere, edhe shpresoj që këtë ta kemi edhe plot tjerë, edhe pali dhe plot tjerë që mirë në basketbolin femror, këto do të e dinë sa vështirë është me gjithë femra cila duan tjenë të trajnere, edhe një gjë është e sigur që zotimi edhe përkushtimi Federatës Basketbolit për të ndihmu këto femra eksiston dhe nuk do të mungoj kur. Pika tjetër është përgatitja e 15 refereve të gjinisë femrore. Për momentin i kemi 8, kështu që jemi në rrugë të mirë, ka disa vajza të reja cilët kanë shprej dëshirë që të bashkan gjitën, është për të përgëzu faktu që kemi pas femra cilat kanë, gjatë këti viti kanë referu dhe ndeshjet Superligës meshkujve, dhe mendoj që kjo është e rrugë të cilin ne duhet të ndjekim, dhe të që gjinia fare mështjetë kur farë pengese, po veç aftësia
në teren të jetë ajo e cila e determinon pjesëmarrjen apo jo. E kemi edhe pikën e fundit që është rritja e numrit të ekipeve të vajza në U14 dhe U16. I kemi rreth 500 lojtare të për momentin të cilat janë të regjistruara, që është, nuk është një shifër e keqe. Në vitin 2021, siç po e shihni ana, kemi pas 373, kështu që kemi rritje në këtë drejtim. Nuk është e mjaftueshme, nuk është e kënaqshme, po është inkurajuese për ato se ku duhet shkojmë në VM. Tek objektiva tjetër që është fuqizimi i klubeve tona, si shtylla e fundit për nga lista aty, po ndoshta më e rëndësishmja edhe për Federatën e Basketbollit të Kosovës, po edhe për homologët tonë në FIBA. Nuk ka mundësi që basketbollit shkoj për para nëse konstituenca e vetë nuk është e fort. Konstituenca e basketbollit Kosovës jeni ju ndëruar zonja Azotri. Barra e zhvillimit basketbollit, barra udhëheqjes bie mbi Federatën e Basketbollit, po Federata është thjesht një servis i gjithë juve. Kështu që ne duhet punojmë për të kriju kushte, për të kriju kritere e tjera, po në rast se kjo nuk përcillet prej klubeve, atëherë jemi do të thotë duke u sill në një rreth vicioz i cili nuk do të na çojë gjë kundi. E mira është në këtë pikë i them disa fjalë jashtë këtij raporti. E mira është që si vjet, vitin 2022, edhe në vitin 2021 nga fundi do të thotë feedback-u të cilën e kanë pas për të gjitha klubeve pa përjashtim pothuajse, do të thotë pa përjashtim për të gjitha anëtarëve, për të gjithë juve që jeni këtu, është se situata është më e mirë se sa që ka qenë më parë. Jemi më të konsoliduar, kemi më shumë njerëz rreth klubeve, më shumë njerëz në administratë, më shumë njerëz logjistik, më shumë njerëz menaxhim. Kjo është ajo që neve na jep vërtet shpresë se jemi duke shkuar në rrugën e duhur. Përderisa ka pas klube në të kaluarën hiç më shumë se para 4-5 vjetëve, të cilat janë menaxhuar, janë drejtuar, janë udhëheqë dhe gjithçka nga një individ i vetëm, si vjet me shumë pak përjashtime, kemi pas klube në të cilat kemi pas konsolidim shumë të mirë të njerëzve rreth klubeve, edhe shumë është për mu personalisht takimet cilat i kam pas me shumicën prej jush, ma kanë dhënë feedback aq të mirë që e kemi një situatë shumë të mirë në kuptim organizativ, shumë të mirë në kuptim financiar, natyrisht me të gjitha pengesat cilat i kemi, me të gjitha të lashe cilat i kemi, se të lashe financiare organizative ka që nga Federata e Basketbollit e tutje, por të gjithë jemi në një situatë më të mirë se sa që kishim prit me qenë në fund të një viti i cili ka fillu në pandemi dhe ka përfundu në pandemi. Këto 4 pikat cilat i kemi, e para nuk është arrit, nuk kemi arrit që ta bëjmë licencimin e plot klubeve ashtu si që kemi meritu, si që kemi mendu, edhe si që besoj që meritojmë, duhet ta kemi licencimin e plot të klubeve në bazë kriterëve të cilat i ka merituar Federata e Basketbollit, por nuk e kemi bërë këtë punë për shkak të vështirësive të cilat i kanë has klubet në veçantë në kuptim të punësimit të njerëzve në administratë edhe të angazhimit të trajnerëve. Edhe organizimit, kjo pika e parë ka të bëjë me organizimin e grup moshave të reja. Do të thotë, i kemi 7 klube të cilat në për momentin punojnë në nivel senior, po nuk kanë grup mosha të reja të organizuara fare. Edhe kjo është një diçka që ne duhet ta trajtojmë me licencimin të cilin do ta bëjmë për stinorin e ardhshëm, edhe duhet të jemi jashtëzakonisht strikt në këtë pikë. E di mungesën e trajnerëve, e di mungesën e kushteve, e kuptoj që ka probleme të cilat nuk kanë të bëjnë veç me trajnerë dhe edhe me kushte financiare, po ka probleme edhe të tipit të sigurimit të terminëve për ushtrime, të sigurimit dhe mobilizimit të vetë fëmijëve për të qenë afër klubeve. Kemi shkolla të basketbollit të cilat funksionojnë e nuk kanë klub të ndërlidhur me të fare, edhe ne duhet që nga shtatori e tutje të jemi jashtëzakonisht strikt në këtë pikë. Ta bëjmë dallimin mes një klubi të basketbollit dhe një shkolle të basketbollit, edhe të punojmë me institucionet publike, me administratën e vendit për të siguruar përkrahje për ju, të cilët keni klubet basketbollit, edhe e strukturoni punën tuaj edhe me grup moshat e reja. Ne kemi veç në Prishtinë, pra që unë kam informat 3-4 shkolla të cilat s'kan fare klub, ose s'marin pjesë në kara. Kemi në Pej, kemi në Mitrovic, ka pas derivonën në Prizren, dhe të kemi
entitetet të cilat neve na i marrin kapacitetet, i shfrytëzojnë kapacitetet, sepse ato palestra ashtu duke i shfrytëzuar dikush, ata madje përfitojnë edhe për parasë publike, edhe sepse i kanë marr listë, i kemi marr listat e subvencioneve nga komunat, edhe e dim që përfitojnë para publike, ndërsa nuk marrin pjesë në gara farit, do të thotë që në realitet jashtëzakonisht pak ose fare hiç nuk i shërbejnë basketbollit të Kosovës. I shërbejnë interesave të veta individuale, vetanake, të cilat janë të vogla, për të përkrah nga ne si komunitet. Për pikën 2, që është zhvillimi i një programi ose hartimi i një programi zhvillimor për klubet, këtu shumë prej jush edhe keni qenë të pranishëm në punëtorinë e cila është majtë nga FIBA, do të thotë kemi pas zyrtarë të FIBA botës edhe FIBA Evropës pikërisht në këtë sallë për 2 ditë me radhë, edhe kemi marrë feedback jashtëzakonisht pozitiv për ato çka ka ndodhur, për angazhimin të cilin e kanë pas klubet që kanë qenë pranishme këtu, për nivelin e për kushtimet edhe të profesionalitetit që kanë treguar gjithë pjesëmarrësit në këtë workshop. Tash për t'ju treguar juve që ky ka qenë workshopi i parë të cilin FIBA e ka organizuar pas pothuajse 2 vitesh, prej momentit prej 14 mars 2020 kur është ndaluar veprimtaria jashtë, workshopi i parë, punëtoria e parë, do të thotë grumbullimi i parë fizik që është marrë në këtë drejtim është marrë në Kosovë. Edhe kjo besoj që është mjaftueshëm tregon se sa ka pas prej nesh insistim që të mbahet, për shkak se e dim që fuqizimi i klubeve është rezultati i arritshmërisë tonë në të ardhmen ose rruga drejt dështimit ose ngjecës basketbollit në anën tjetër. Kështu që e dini që thotë që me 26 dhe me 27 shkurt është majtë pjesa e parë e këtij workshopi, pjesa e dytë do të mbahet me 6 deri në 8 maj. Prap do të vinë ata ku do të ndihmojnë gjitha klubeve pjesëmarrëse për mesaju tash diçka që është në praktikë e nevojshme. Ai është një plan i punës, një plan me objektiva të caktuara se si të shkohet tutje për ato pika të cilat ju i keni trajtuar këtu bashkëkarisht gjatë workshopit. Ju kisha lut, nëse ka dikush që s'ka pas prej jush, s'ka pas përfaqësues në atë workshop, ju lutem që të na drejtoheni edhe të sigurojeni që në datat kur vinë sërish zyrtarët e FIBA botës, FIBA Evropës bashkë me ekspertët të cilët i kanë angazhuar ENKAS për këtë program, të vini sepse besoj që ka përfitime për të gjithë, edhe për neve është me rëndësi me ditë sakt se ku jemi në këtë drejtim. Pika tjetër është që të kemi grupmoshat U12 deri U16 në të gjitha klubet tjera, ata që e përmendëm edhe më herët. Ne për momentin kemi pas edhe 123 klube, 90 prej këtyre klubeve kanë pas edhe struktura, do thotë 90 kanë qenë struktura të grupeve të mëdha, ndosë mbesin edhe 33 klube që të kenë struktura. Tash jemi të fol për të shkuar tutje dhe më poshtë. Deri tash kemi pas U14, U16, U18, ndërsa tash flitet që të kemi edhe struktura garuese për U12. Sepse synimi, natyrisht se synimi është që të shkojmë sa më ulët në moshë që është e mundur. Do thotë, nëse themi që shtetet tjera jo as lart prej nesh kanë garë U6, do thotë jemi të fol për ato që ne jemi duke e grumbullu ajkën ose duke e mbledh ajkën shumë vonë. Shumë vonë. Jemi shumë vonë. Kështu që nga ky vit do të kemi spaku edhe U12 për të gjithë. Nga viti tjetër, nga viti 2023, synimi im personal është që të kemi edhe garë U10. Do thotë që të shkojmë edhe më tej, edhe më poshtë sepse po na iken fëmijët, ndërsa struktura demografike nuk është që na shkon për shtati. Sepse fëmijët të cilë tash vinë një në numër për gjysme atyre që kanë në vitin 2010, si prurit reja, për 10 vjeqartë. Për gjysme kemi më pak fëmijë, kjo këto vinë nga statistikat zyrtare të vendit. Kështu që ne duhet punojmë shumë për të shku sa më oltë. Dhe gjitha programet cilat i kemi bë si vjetë, cilat i kemi përgatitur vitin 2022, për fëshik të junior MBA, në mosha garimit është 11-13. Për programin të cilin do të përpiqemi që ta realizojmë bashkë me Federatën e Sportit Shkollor për 3-3 në gjithë Kosovën nga shtatorje tutje, mosha është sërish 11-13. Do të përpjekja është që të shkojmë gjithmonë e më ullët në moshë, në mënyrë që të i bëjmë fëmit që ta duhem basketbolin dhe ta kuptojnë që është më mirë, natyresht jemi subjektiv këto, po është në më mirë që të merrem me basketbol se sa të na ikin gjithë në futboll, se ky është problemi që ne kemi për momentin. Fatmirësisht, sportet tjera me dorë nuk është që na konkurrojnë shumë, por futbolli është duke e marr
për momentin pjesën më të madhe të fëmijëve. Pika e fundit ka qenë që të kemi 5 klube cilat marrin pjesë në garat e FIBA-s. Natyrisht se synimi është edhe në 2025 të kemi 5 klube cilat janë të gatshme për të marrë pjesë në garat e FIBA-s. Fatkesish vitin e kaluar nuk e kemi pas asnjë, po them se arsyet pse nuk kanë marrë pjesë kanë qenë objektive. Edhe në diskutimet të cilat i kemi pas me gjithë ato klube cilat kanë mujtë me përfaqësu Kosovën në garat e FIBA-s, është kuptu që kapacitetet nuk janë të tilla të cilat mundsojnë garimin e midfield në garat e FIBA-s. Ne kemi pas kampionin e Kosovës, i cili nëse kishme shku në një garë të tillë, ishte dashur me lut jashtë palestrës vet. Ne kemi pas kampionin të femrat që nuk ka pas aftësi financiare si vjet për me marr pjesë në garat e FIBA-s. Gjithashtu kemi pas në të njëjtën kohë edhe nën kampionin që nuk ka pas në momentin e përcaktimit të klubeve të cilat duhet marrë pjesë në këto, do thotë në diskutimet që kemi pas është pa që buxheti i cili kërkohet për pjesëmarrje atje është shumë i lartë, por jam i bindur që me këtë situatë që ne kemi pas gjatë vitit 2021, të cilën po shpresoj se ta kemi gjatë vitit 2022 në kuptim të ngritjes së të hyrave jo për federatën, por për vetë klubet, kampionët e CVM veç do të jenë të gatshëm që të marrin pjesë në garat që do të organizohen vitin 2022. Tutje, spaku, për kualifikimin në Basketball Champions League apo për pjesëmarrje në FIBA Europe Cup, por ideja është që të konsolidohen klubet në VMC në mënyrë që në 2025-ën të kemi deri në 2025-ën të kemi spaku 5 ekipe të cilat marrin pjesë në këto gara. Unë ju kërkoj falje se kjo zgjati mjaft shumë, por kjo është obligim statutor, të cilin unë duhet i përmbajmë, sepse duhet të raportoj para kuvendet dhe para juve nderuar delegat për ato se ku jemi në fund të një viti para se të vazhdojmë tutje me planet e vitit në VM. Për qëfar do pyetje, qëfar do komenti lidhur me krejt të që u tha deri tash, ne jemi të gatshëm që t'ju përgjigjemi, do të thotë se si kemi ardhej të këto shifra, apo si është bë ky vlerësim, për gjitha këto natyrisht se ekzistojnë dokumentet bazë, cilat ju kanë paraqitë dhe FIBA-s, sepse nuk mund të raportojmë diçka në ajër, po nëse keni ndonjë pyetje, ndonjë koment, ndonjë vërejtje për çka do që u tha në këtë pjesë, unë me ëndje do ta dëgjoj. Po të lutem Fikret Shatri nga KB Stugu. Ah, kërkoj falje. Nga shoqata e trajnerëve këtu. E vurën pas që ishte në e kritereve të licencimit të klubeve, që është një diçka shumë e rëndësishme edhe shumë e nevojshme. Njëkohësisht, në bazë kësaj na vinë përfundim që në ato kritere duhet të futet çështja e gjeneratorëve të reja, pa të cilën një klub nuk mundet logjikisht, po aludoj këtu, po besoj që do të jetë mu pranu ose mu licencu për Federatës Basketbolit. Ta zonë se kriteri që një klub i Superligës që janë klube kogjat pasur në krasi me liga tjera, po pa i përjashtu dhe liga tjera, nëse futet kriteri 10% minimumi i buxhetit për gjithësën vjetor, cili do tjetë mekanizmi që Federata Basketbolit tjetë strikt në realizimin e këti kriteri shumë të rëndësishëm për zhvillimin e basketbolit të nësi, cili do tjetë, do të thëtë, mekanizmi që Federata Basketbolit me kontrolu këtë aspekt e që ka nevoj shumë me kontrolu, sepse gjenën jo që e kemi dhe që ashtë mirë. Falënderit shumë, faleminderit shumë. Unë jam jashtëzakonisht i lumtur që ngritë këtë temë për shkak se kisha dashur me ndërlidh këtë çështje me një rezolutë të kuvendit ose me një autorizim të kuvendit për bordin e Federatës së Basketbollit me ndërmarr të vetmin hap të cilin ne mund të ndërmarrim si Federatë e Basketbollit për të siguruar që kjo do të ndodhë. Edhe nëse nuk e marrim një vendim të veçantë, po mbetet proces verbal që kuvendi e thot këtë punë për neve është e mjaftueshme. E kjo është mos licencimi i të gjitha ekipeve të cilat nuk i përmbushin kriteret. Ne kemi situata anomalike në përgarat tona,
për shkak të lehtësirave të cilat Federata e Basketbollit i ka bë në licencim të klubeve për pjesëmarrje në nivel garues të caktuar. Do të thotë, kemi mundësinë që ato kritere të cilat i miratojmë ne me njëherë pas përfundimit të këtij sinori garues, t'i zbatojmë në përpikri, edhe ato t'a bëjmë në mënyrën më profesionale të mundshme, nëse ka nevojë edhe përmes një angazhimi të një komisioni të veçantë, jo që t'i besohet e gjitha bordit Federatës Basketbollit, të bëjmë një komision të veçantë për këtë licencim, sepse e kemi të drejtë si bord, nëse vlerësojmë si soj, të kryojmë një komision të veçantë për bërë për i profesionistëve të gjitha fushave, përfshi këtu edhe trenerët, përfshi edhe referët, përfshi edhe administratorët e klubeve edhe zyrtarët e federatës të cilët merren me këtë punë, për të siguruar pajtueshmëri të plotë me kushtet licencimit. Edhe neve nëse situata të cilën e kemi në këtë moment, që e thash që është pozitive, është një frymë pozitive me gjitha telashet e problemet të cilat i kemi, nuk arrim që ta materializojmë me të qenë strikt në realizim të këtyre synimeve tona, besoj që nuk ka hapësirë më tej që të bëjmë lëshime. Kështu që unë besoj se askush në këtë kuvend nuk është kundër krijimit të trendit, të rregullit, të kriterëve, të cilat janë objektive duke marrë parasysh situatën të cilën ne e kemi në teren, po të cilat duhet të jenë super strikte sa i përket dy gjanave, angazhimit trajnerëve dhe mbrojtjes tyre, edhe sa i përket organizimit të kategorive të reja nga shtatori vitit 2022 tutje. Qështje shtyne shkollave që unë konsideroj jenë komerciale, që normalisht kemi nevoj për aspektin komercial, sepse na nuk mujt jetojmë, por nëse gjithë gjithë është komerciale e shumë pak profesionale, atëherë sa javlem, unë mendoj që nuk javlem. Në kontest kësajna, Federata e Basketbollit a do të kujdese që këto shkolla komerciale të cilat nuk e kanë kulmin, piramiden të ekipet seniorëve, a Federata e Basketbollit a do të merë ndë një mas, apo po më interesan vizionit federatës në këtë qeshtje, thjesht. Dy gjana mund të ndërmarim dhe ato mund të ndërmarim me njëherë. Dhe thë, pajtojme ty, unë jam për me pas se cila shkollë e basketbolit, qofta e KBP-ja, apo Trepqa, apo Prishtina, apo cilës do, me pas edhe komponentën komerciale. Duhet me pas komponentën komerciale, edhe masovizimi, edhe kjo pjesa komerciale është jashtëzakonisht e dobishme, sepse me pjesën komerciale duhet mbahet ajo e cila është substanciale. Nëse kemi fëmijë grupmoshës 9-14, na mund të përjashtojmë 12, 14, 16 fëmijë prej pagesës. Po pagesën për këto duhet të siguroj me 80 fëmijë ose me 100 fëmijë të cilët ushtrojnë për të arritë deri atë. Ne mund t'i bëjmë dy gjana dhe ato mund t'i bëjmë me njëherë. E para është që kur t'i licencojmë klubet e basketbolit të grup moshave të reja, t'a qojmë një letër të gjitha komunat edhe t'ka aldzojmë të thojmë që shkolla X e basketbolit nuk është e licencume për i Federatës Basketbolit Kosovës. Kështu që ju lutem ne më subvencionani. Nëse mendoni që është duke zhvilluar veprimtari në dobi të basketbollit, nuk është duke zhvilluar veprimtari në dobi të basketbollit. Edhe e dyta, mos i jepni hapësirë në palestrat tona, të cilat edhe ashtu i kemi të mangëta. Ne kemi shumë pak hapësirë, po flas për palestrat e shkollave, sepse kjo është në durte e komunave. Kështu që këto dy gjëra ne mund t'i bëjmë menjëherë. Nëse i kemi pajtimin që duhet jemi strikt, ne mund t'i bëjmë menjëherë, do të thotë që prej përfundimit të fistinorit tutje, t'i çojmë letrat tek të gjithë, edhe të angazhohemi bashkërisht me MKRS-n në një anën, edhe me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në anën tjetër, që t'i shkojnë edhe këto çarkore komunave për të siguruar strukturim ose përkrahet vetëm atyre strukturave që atë zyrtarisht i shërbejnë basketbollit të Kosovës. Po, Arme. I ndërrum këtar, bashkë për këtë temë, dhe është amund e lidh me trajnerin Fikret. Unë si drejtori i klubit basketbolit PEA dhe komplet bordi i klubit basketbolit PEA me kryetarin, i na mundu vitin e kalum në gurt vitit 2021, kur kemi fillu stërvitet me klubin e basketbolit PEA, që ti organizojmë edhe gjeneratet të reja të klubit basketbolit PEA dhe kemi arritur që ti
t'i kompletojmë edhe trajnert. E kena sjell një trajner i cili ka qenë i dëshmuar në punën e tij, themeluesin e Bursaspor, Shamsuddin Bash dhe Ali Ciringer. Në momentin kur i kemi sjell trajnerin pe edhe kemi filluar grumbullimin me gjeneratat e reja, kemi hasur një problem infrastrukturor. Pra problem kryesor është në pe infrastruktura. Po kryetar po ndërlidhna me shkollat e basketbollit të cilat operojnë pe. Kemi 4 shkolla të cilat nuk janë as klub dhe nuk garojnë as një rik, por të cilat fatkeqësisht në komunën e PES kanë arritur të influentojnë dhe të marrin terminat. Në qytetin e PES ka shumë shkolla fillore të cilat i kanë edhe sallat e edukatës fizike dhe i shfrytëzojnë për stërvitje, të cilat janë mjaft moderne dhe i plotësojnë kushtet për stërvitje me kosha me standardet FIBE-s. Mirë, po klubi i basketbollit PEA ndoshta për inate politike apo nuk e kuptoi pse, por nuk ka arritur që për shkollën e saj ta siguroj asnjë termin të vet. Ne kemi tentuar në vazhdimësi që me komunën e PEA gjejmë një bashkëpunim, por fatkeqësisht për 7 muaj sa ka qëndruar trajneri turk, s'kemë arritur që ta sigurojmë asnjë palestër. Dhe duke dëgjuar trajnerin Fikret, po duke dëgjuar edhe ty, unë mendoj që pavarësisht kriterëve të cilat do t'i vendosni për sezonin e ardhshëm, unë jam që t'i fuqizojmë gjeneratët e reja dhe klubi basketbollit PEA ka të gjitha mundësitë që të organizojë gjeneratët e reja. Kemi mundësi të ndajmë buxhet, kemi mundësi të sigurojmë trajner, mirë po na kërkojmë na ndihmu që shkollat e basketbollit PEA të cilat operojnë komercialisht vetëm për që të kemë trajner për shkak, nuk duhet të fol këtu me emrat përveshëm, po që e kanë veç biznesat punë, të mos licencohen dhe shkollat fillore apo shkollat sallat të cilat janë PEA përveç klubit basketbollit PEA edhe klubit basketbollit Penza të mos i merr dikush tjetër. Po flas për basketboll. Tash nëse i kem Esat Muaremin, Hajrdin Zekin, Muhamet Amen e X trajnera tjerë të cilët nuk garojnë askund dhe na i kanë marrë të gjitha terminat, për klubin e basketbollit PEA është e pamundshme që sezonën e ardhshme ti organizoj gjeneratë të reja. Këtu kërkoj një ndihmës nga Federata e Basketbollit të krijohet një zinxhir. E di se është vështirë shumë të bashkëpunosh me komunën e PEA, mirë po bëhet çka është e mundur që klubi i basketbollit PEA ti mundsohet organizimi sa më mirë për gjeneratat e reja. Faleminderit. Faleminderit Arbër, vërejtje shumë e vend, e di të lashe që ati një pas dhe jo pa qëllim e përmenda PEA-n se një për qyteteve ku ka organizime tila, po e keqë është në gjitha qytetet e mdha për basketbolin e Kosovës, po ka organizime tila. Në tëtë nuk është PEA vetë në këtë punë. E para, një informatë më tatë, mi e dhënë gjithë. Në tëtë derin që shoni, do të kemi informatat e sakta mbi gjitha palestrat sportive në Kosovë. Është një projekt i zhvillum prej MKRS-ës, edhe do të kemi sakt informatën mi palestrën e cila është në komunit, unë e di që ju e dini, në qytetin e PEA sa ka, po nuk e dim sa ka, ku e di unë në Zaha, që në përfshatra për rreth. Kështu që do ta kemi të qartë infrastrukturën sportive e cila ofron mundësi për zhvillim të basketbollit. Kjo është e para. E dyta, e kemi një kërkesë të cilën e kemi bërë MKRS-s që thotë kërkoni prej mashtit që të gjitha palestrat e të gjitha shkollave të lejohen për stërvitje të fëmijëve pas përfundimit mësimit, sepse ka X palestra në informata që i ko marrën e prej gjithë juve, që thot që drejtori palestrës e Y atje nuk don me elshu, veç se elshon palestrën se po dëmtohet. Nuk ka mundësi me ndodhë një gjë e tillë dhe kemi përkrahen edhe të ministrit dhe zonës ministrës në këtë drejtim. Do thotë këto janë dy gjëra që mas pari të dim çka kemi, pastaj të lejojmë për të gjithë, që mund të gjitha këto stabilimentet mund të shfrytëzohen. Ndërsa, dy gjana që mund t'i bëjmë na me njëherë. E para është që t'i shkrujmë letra kryetarit komunave duke kërku takime me ta. Unë e di që nuk është e lehtë me disa prej komunave me u marrë vesh, po me gjithat për Federatën e Basketbollit Kosovës zakonisht ka një farë përkrahje, nuk hasim zakonisht në dyrë në byllura. Dhe thëtë, kjo është e para. E dyta është që me njëherë të kërkojmë që të themi që vetëm klubet licencuara për grumosha të reja, edhe shkollave të atyre klubeve, sepse prapo e them që edhe klubi juaj duhet ta ketë komponentën ndoshta komerciale, po të gjitha organizimeve të juaja si klube t'ju mundsohet me prioritet. Do të thotë që të tjerat, t'tregojmë se të tjerat nuk i shërbejnë basketbollin. Ndërsa në strategjinë të cilën kemi miratuar bashkërisht, thuhet që në vitin 2023
Vitin e par, kanë qenë kushte licencimit më bazike. Këtë vit do t'i kemi paksa më strikte, ndërsa prej 2023-ës do të kërkohet për secilit klub për vitin garus 2023-2024 që të përcaktoj se cilin proporcion, cilin pies të bugjetit vetë ka me edhon për kategorit e reja. Edhe një ide të cilin e cila ashtu gjdo herë të marë më shumë për krahje është që të kërkohet prej klubeve, qoftë Superligës, qoftë niveleve tjera garuse, që një pjesë e buxhetit të ndahet patjetër për kategoritë e reja, e në veçanti kur kemi të bëjmë me mjetet të cilat ndahen prej buxhetit shtetit. Që do të thotë për pjesën e subvencioneve e cila ju japët juve prej komunave, që kjo pjesë do të thotë të alokohet për angazhimin e trajnerëve, punësimin e trajnerëve, pagesën e tyre, edhe sigurimin e kushteve për gjenerata të reja. Po është e sipas vlerësimit tonë ka qenë parakoshme që një gjë të tillë ta kërkojmë në vitin e dytë të funksionalizimit të ligjit për sponsorizim. Sepse na duhet edhe pak kohë që të konsolidohemi financiarisht, ju e dini se sa shumë prej klubeve tona kanë pas të lashe me borxhet mbetura, me lojtar të huaj ku e diun e sa. Tash për momentin e kemi një situatë ku probleme të tilla ka fare pak ose s'ka hiç, sepse na ka ndihmuar ligji për me mbyll kët boshllëk. Tash duhet shkojmë një hap më tej. Po, ka që mund të bëjmë si Federatë e Basketbollit? E para është që të kërkojmë që veç juve të japën, e dyta është që të kërkojmë që të gjitha salat hapën, edhe e treta është që të lobojmë edhe të avokojmë për këtë. Si kjo është synimi jonë, dhe të na e dim që në rrasë s'ka zhvillim të gjeneratave të reja të mirë fillë, në qytetet e mëdha, ose ku do ku ju angazhoheni, çka mund të presim ne në tarë? Kjo është fasad mbi fasad, jemi të qitë për momentin. A ka dikush ndonjë vretje tjetër? Po, të lutëm. Kemi shqivërën të. Faleminderi, sekretar, ndëruar sekretar, ndëruar kryetar, ndëruar delegat. Unë e plotësisht e përkroj këtë ide të kryetarit dhe të fikretit, do që pe vitit që vim të marim vendim tash në kuvend, që të autorizojmë federaten, që klubet e basketbolit mos të mund të regjistrojnë në Superligë pa i pas të gjitha kategoritë e grupë moshove të reja, dhe ajo që po thotë fikreti më dapi bugjetit, duhet kësi vjetë një marë vendimin, që dapi bugjetit, se në qofë se po marim pare për bugjetit, jo komunal, po për bugjetit shtetit, për shkak ligjit mbi tatimin fitim korporata, atëhere të fillojmë të ndajmë një përshindje 5, 10, 15, 20, besa mi da krejtë si shkojnë gjuna, po me da një pjesë pareve dhe të marim këtu vendim dhe asë një klub mos të licencohet në qofë se nuk mund të organizohet grupë moshat të reja. Neve me vazhdu për çdo vjet me ble playmaker peja nuk ka mazi. Unë po kuptoj qendrës playmakera me ble e tonë ta njerëz i kena që mundën me nëzirë, është për këtë arsy, në qofë se tash ndajnë pare, ma vonë këna me kursy pare. Edhe unë e mendoj që përpozoj që kuvendit ta merë vendimin, që ta autorizoj federatën, që pe këti vitit mos lejon regjistrime pa pas të licencoj klubet, pa pas grupë moshat e organizume, pas të edhe shkollat nga danë nga dalë, veç fillim t'i kemi grupë moshat, t'i kemi ligat. Dhe ajo është ideale me mëri të dheqi, është fenomenale dhe parë që aty nuk mundem. Kretë, sistemi arsimor në botë fillon 5-0 dhe në 6 vjetë, 5-0 dhe në 6 vjetë, fillon sistemi arsimor. Të na fillon 5-7 vjetë e lelë, dhe më thonë, për atë ashtu na kena probleme, njëjtë edhe sport e ka. Do të mjanis me 10, se njerë ku i bënë 16 vjetë, që mu e mësonë, ma e pjek punën e vetë që ashtu shqeve. Kështu që unë po propozo edhe njere, të marim vendimin, votojmë që strikt të përmbajmë kriterëve, komisionin e formon në bordi federatës ka të drejtë statutore me formu, le ta formon, cili klub i plëtëson kriterët, le të vazhdojnë, cili klub nuk mundet, le të pushon, nuk o kiamet, le të konsolidohet. Do më thonë, kjo është për të miren, për të ardhmen të anë, o kjo. Faleminderit. O, bashkë për Duart Rëkizi, është kryetari. Kryetar, faleminderit shumë për propozimin. Unë nuk mund të s'kisha mujtë me thonë ma mirë as vetë këtë punë. Në dhëtë, nëse është qëndrimi këti kuvendi, që ne të fillojmë me të jemi edhe pak sa më strikt për i këti vitje tutje, unë besoj që vetë mja gjatë që do të abojmë e që do t'ja kursejmë vetës një vetë. Do të jemi një vetë në përparësi.
edhe kisha propozu që këtë pikë tek të ndryshmet ta vendosim si një propozim të veçantë për një vendim të veçantë për këtë çështje, në mënyrë që ne të autorizohemi dhe të konsolidohemi që prej tashit të fillojmë të mendojmë ato kritere, edhe të caktojmë bashkarisht, edhe natyrisht se si kisha nuk do të miratojmë, nuk do të qesim as në bord për miratim, pa e bëhë dhe një takim me se cilin nivel të garimit individualisht për të shqyrtu këto kriteret cila do të të ishin zbatu shumë vishtatorit e tutje. Faleminderit shumë. Veç për e shtujmë që mështë ndërhyjmë tash me agjendë, për e shtujmë të të ndryshmet, e propozojmë si vendim, si vendim të veçanë, edhe votojmë, natyrisht për ta. Ka këtë fare. A ka dikush, është dikush kundër këtij raporti i cili u paraqet? Duke qenë që s'ka vërejtje me ato komente të cilat i morëm, konsideroj që me aklamacion është miratu raporti i punës për 12 mujorin e partë implementimit planit strategjik të FBK-s 2021-2025, edhe kalojmë në pikën e 4 trendi ditës, që është raporti i punës i FBK-s për vitin 2021. Shumë çka që unë veç e përmenda do të përsëritet tash, por ky raport i punës i paraqet. Nëse na lejoni ju, atëherë kishim kalu veç në për 3-4 pika kyçe, të gjitha këto raporti ju i keni pas veç, po mos të humbim shumë kohë, kështu që sekretari koncentron 3-4 pika të kyçe, lutem. Faleminderit ata. Përshëndetje, faleminderit kryetar, përshëndetje delegat dhe delegatet të nderuara. Unë e veç e bona në krytamin që komi prejkë vetëm pikat që si ka prejkë kryetari. Edhe për këtë arsye, nuk po flas për vitin 2021, nuk po flas për ballinën, strukturën, për mbajtjen, po ndalem tek grantet edhe sponsorizimet. Normalisht që nuk bëm pa i përmend ata që na kanë përkrahë më së shumti për vitin 2021 që kanë vendosur mëna për krahë dhe tutje, edhe mbështetësit e Federatës Basketbollit Kosovës, Ministria për Kulturën dhe Sport të Kosovës, Federata Ndërkombëtare e Basketbollit pra FIBA, sponsori gjeneral i Federatës Basketbollit Kosovës është Banka TEB. Banka TEB ka qenë sponsor i Federatës Basketbollit Kosovës, më saktësisht përfaqësuesve të Kosovës, përfaqësues A dhe përfaqësuesve të reja të Kosovës, por në fund të vitit të kaluar ka vendosur ta përkrahë edhe Qendrën Nacionale të Basketbollit, pra një prej projekteve më të rëndësishme të Federatës Basketbollit Kosovës në një kontratë katërvjeçare, andaj edhe ka fituar statusin e sponsorit gjeneral të Federatës Basketbollit Kosovës. Ndërkaq që sponsorët e art janë partnerët tonë medial, pra Art Motion dhe Kujtesa. Sponsorët e argjendit janë kompania IP, Trefarm, pra Trektia dhe Vitaminka, ndërsa sponsorët e gjeneratave të reja është Shita, Bifarm, që është sponsori Junior NBA, dhe korporata rrugove, që janë në pajis me ujë. Dërkaq, sa i përket për përfaqësimin ndërkombëtar për vitin 2021, nuk po ndalem më shumë, po ndalem tek ajo që është ma ajo që do të me theksu mas shumëti, e që është paraqitja pare përfaqësuesis A të femnave në një garë zyrtare të FIBA, si që është FIBA kampionati evropian për shtetet e vogla, pra në Nikozia të Qipërës, ku vajzat tona u paraqitën për herë të parë dhe kam pas një paraqitje shumë të mirë, duke e fituar medaljen e bronzë. Ndërkaq, nuk duhet pa e përmendur edhe Kosovën U16, organizimin e FIBA European Challenger në Prishtinë, organizimi ka qenë shumë i mirë, djemë tane kanë fitu medaljen e artë, të njëjtën gjë kanë bërë edhe djemë të U18 në Tiranë, ndërsa përfaqësuesja U20 e meshkujve dhe përfaqësuesja U20 e femrave kanë pasur një paraqitje solide në gara të tyre, derisa femrat e kanë shënuar një fitore kundër Maqedonisë së Veriut, pra që ka qenë negocire e këtij kampionati, djemë tonë nuk kanë pasur rastin të shënojnë asnjë fitore. Mund të shihni edhe disa fotografi të këtyre paraqitjes ndërkombëtare, pra të përfaqësuesve tona.
tash është rradha për kupën, kampionatin e Superkupën, këto po i kaloj sepse të gjithë e dim kush është shpallur kampion në edicionin 2020-2021 dhe kush e ka fituar kupën po në atë edicion. Do të kisha dashur të ndalem tek Liga Unike, që është një projekt tjetër i rëndësishëm i Federatës së Basketbollit të Kosovës në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Basketbollit. Pra në vitin 2021 janë zhvilluar vetëm Final Four, Final 8 në konkurrencën e meshkujve, ku klubi i basketbollit Golden Eagle Ylli ka triumfuar, ndërsa është organizuar edhe Super Bowl kombëtare në të dyja konkurrencat ku ka triumfuar sërish Ylli, ndërsa në konkurrencën e femrave ka triumfuar Penza. Ndërsa që nga edicioni 2021-2022 kemi filluar me garat në nivel të kampionatit, pra ku janë duke garuar 4 ekipe nga Kosova në konkurencën e meshkujve dhe 3 në konkurencën e femrave. Tashmë ka përfunduar ditë më parë, ku klubi Prishtina është stëlisur me titullin e kampionit historik, pra të Ligës Unike në konkurencën e femrave. I keni disa foto të Ligës Unike. Për qendrën nacionale, pra për projektin më të rëndësishëm të Federatës Basketbollit, kryetari vetëm foli, nuk po përsëritem unë. Ndërsa për trajnerëve dhe gjyqtarëve, gjithashtu kryetari përmendi pikat e trajnerëve dhe gjyqtarëve. Ndërka që aktivitetet tjera që janë organizuar, është duhet përmendur kampanjen FIBA Europe Girls Program dhe Her World Her Rules, e cila është kampanje veçantë për masivizimin e basketbollit femrave të femrave, pra të gjeneratave të reja. Federata e basketbollit ka bërë një punë shumë të mirë duke fituar çdo vjet këtë projekt tek FIBA, duke kushtuar rëndësi kampanjës, ndërsa si vjet kemi vendosur ta masivizojmë basketbollin 3 herë në kuadër të kësaj kampanje. Jemi duke vazhduar me FIBA Europe Youth Development Fund në bashkëpunim me 4 shtete tjera, Turqia, Rumania, Bulgaria dhe Maqedonia e Veriut. Pra, për herë të pare kemi organizu Ligën Kombëtare të Sportit Shkollor në bashkëpunim me Federatën e Sportit Shkollor. Kemi organizuar turne kualifikues në 3x3, jemi paraqitur në gara ndërkombëtare në Rumani me 3x3. Ajo që do të veçuar është që për herë të pare jemi paraqitur edhe me përfaqësuesen 3x3 të femrave në gara zyrtare në kuadër të FIBA-s. E kemi organizu me sukses festivalin e mini basketbolit, ku kanë marrë pjesë 18 ekipe me 250 djeme dhe vajzat të reja. Ka pasur edhe aktivitete tjera, të cilat ju me siguri keni pasur rastin të hapni, të lexoni, pra një prej tyre ka qenë ku Federata e Basketbollit ka vazhdu me organizimin e kampit nacional për djemët dhe vajzat të reja të gjeneratës U15. Kemi përgatitur një kampanjë të veçantë për pjesëmarrjen e përfaqësueses A të femrave pra në FIBA kampionatin evropian të shteteve të vogla, ku kemi pasur rastin takimi si mysafire dhe presidentin e Republikës së Kosovës dhe po ashtu edhe ish-presidentin, si dhe femrat të tjera me ndikim në shoqërinë kosovare, të cilat para nisjes për në Nikozia të Kiprës kanë ardhur për të shprehur suksese, për të dëshiruar suksese përfaqësueses A të femrave. Federata e Basketbollit Kosovës ka vazhduar të investojë në kuadrët e saj, duke deleguar antar të stafit të zyrës ekzekutive në programe të ndryshme të FIBA-s edhe të Komitetit Olimpik të Kosovës. Më poshtë keni disa fotografi të aktiviteteve të pra të tjera që janë bajtur gjatë vitit 2021, se dhe për fond ju faleminderit për vëmendjen. Gjatë, Amir? Delegatë vendosin Amir, po... Shpejtke, shkurtke, shkurtke. A ka dikush në një vrejtje në raportin e punës e cilë paraqitë vitin 2021? Nëse jo, atëre konstatoj të miratuar nga delegatët me aklamacion. Tash kalojmë të pika nr. 5, rendi ditës, që është raporti auditimit. A pa dikush vrejtje? Edhe njerë? Okej, pika 5 është pak ma ndishme 6-7 që mujë me kalu bashkaresht dhe do t'i kalujem në për pikat shkurta, do t'i kalzojmë realisht qka do të ndodhë, për shkak se me shkrim qka do të ndodhë, sa këtjuve që e keni marrë gjithë para prakesht. Që që lidhër me raportin e auditimit, e di që është fati mirë që kemi ekspert kësaj fushë këtu, i kemi disa të cilët e di që mirët me qështjen e financave, edhe është fat nështëta maj mirë që i kemi zëvënës guvernatorë në zëvënës ministrën e financave këtu në kryesit punës, edhe mundët me nëjëpë vrejtje për ato që ka ndodhë, që ka mund të bojmë për të përmirësu ma tej. Nëse mund të shkojmë veç shkurtimisht drejnë të faqa 6, nëse jenë faqen 6. Unë i poj paraqes veç në global, që ka ndodhë dhe të në kuptim të të hyrave,
edhe të situatës të cilën e kemi pas në fund vitit 2020 në fund vitit 2021. Siç po e shihni, viti 2020 ka qenë vit atipik, do thot nuk ka qenë vit tipik, sepse ne vitin 2019 kemi pas buxhet 1800.000 euro. Kështu që masa krahasuese me këtë 632.000 që ka qenë buxheti jonë në vitin 2020 nuk është reale. Ne rritje tona të cilat i kemi pas, besoj që duhet të ta marrim për bazë atë vitin tipik të garimit plot që kemi pas i vit 2019, jo vitin 2020, po me gjithat, si që po e shihni, të hyrat e gjithëmbashme të vitit 2021 kanë arrit rreth 400.000 euro për mbi 840.000 e vitit 2019. Në thëtë që ka pas rritje substanciale prej pëthuj se 50% krasime atë vit, dhe të ka qenë 100% krasime vitin 2020, për prapë e thëmë, vitit 2020 ka qenë vit atipik, për shkak se kemi ndalë veprimtarin në mars edhe kemi vazhdu veprimtarin në nëntorë, kështu që s'ka qenë vit atipik. Por, për e shenjë që në vitin 2020, do të thëtë, i kemi pas gjithse 473.000 euro shpenzime të reja, edhe 160.000 euro kemi mërri me këthy borgjit vjetra, nërsa në vitin 2021 kemi pas 1.232.000 tyra dhe 1.137.000 shpenzime, që do të që kemi mërri 95.000 euro pëthuj që me këthy borgjit të vjetra. Dhe për e shenjë cila ka qenë gjendja në fillim të këti viti, do të thëtë, këtë 94.729, këto jënë gjitha mjetët të cilat i kemi shpenzu para prakesh. Tash paja dhonë fjallën juve për vrejtit e juja, veç për jo të regaj një gjoj që personalisht edhe unë këm pas pak sa probleme me kategorit edhe me regullimin e kategorive të shpenzimeve në këtë raport auditimet. Ne kemi dërgu të gjithë jo dhe raportin e plot të shpenzimeve, do të të dini se cili, për se cilin mujtë qka qysh është shpenzu, po me auditorët po kemi pak sa problem për shkak se vazhdojnë me insistu që disa kategori shpenzuese të bashkohen dhe të vojnë me një vend. Edhe pastaj po kemi pak sa të lashe, me thonë të po mirë që nëse thu reprezentacion, 300.000 euro, po karikoj me shifra, zë si di sakt. Po reprezentacion, qka po nënkuptën të dreka edhe naft, a darka, e qka? Jo, thot reprezentacion është dhe ku reprezentacion i merë pjesë në kampionat. Po së është reprezentacion e, do të dhe qka ki tjetër. Duhet të rekategorizojmë këto shpenzime për të qenë ne më mirë para të gjithë juve, sepse kjo është raport zyrtar i auditimit, duhet të shkëjt gjitha institucioneve tona. Ne këto veç e kemi paraqit, do të paraqesin në Ministrit Financa, paraqesin më KRS, paraqesin gjitha ndë dhe pastaj disa po na dalin pak sa me telashe, disa informata. Unë nuk po du me zgjatë më shumë, përshkak se raportin edhe financiarët auditimit i keni pas, po e di që disa kanë vrejtje në lidhër me këtë dhe po e hapi diskutimin lidhër me këtë në njërë që të përpiqem dhe të jemi më të mirë në vitin që vjen. Dhe të ta strukturojmë raportin prej tash asisoj që të dalim më mirë në vitin që vjen. E mira është që nuk janë gjetë shkelje prej auditorit, e mira është që jemi përmbajt gjitha procedurave të cilat i kemi të brendshme, e mira është që jemi përmbajt ligjeve, nuk ka asë një kualifikim në tekst lidhër me ato se kemi dalë keq në ndonjën pjesë që ka pasë ndonjë shkelje, ka hapësirë për strukturim si pas vlerësimit tim, por natyrisht se vlerësimi përfundimtar nderuar delegat ju betet juve. Atëherë, ju lutëm e di që kryetari Gashi ka diçka për të thonë, kështu që mas pari për filloj me kryetarin Gashi. Faleminderit, kryetar. Mu më dashtë me ebë disa vrejtet mija në këtë raport të auditimit, jo që ka farshkelje, asë rekomandime, apo rezervime për mësë djapje të opinionit nga në auditorit, nuk ka. Auditori nuk jap rezervime dhe auditori jap opinionin e vetë pozitiv dhe thotë që të gjitha paraqitjet janë reale. Mirë po, në raportin e vetë, kur e shleton raportin tërsisht, vinë disa pyte që si datë lindin vetë dhe tjo. Thotë shpenzimet administrative që këj kena tje dhe tjera 320.000, është faqe nënë. Dhe që to shpenzime administrative këj paracet në shpalosin e vetë, i paracet si paga bruto. Në që si shojnë paga bruto 320.000 euro, atë rështërot pytja, a jonë këto për një me pagat bruto të federatën, në që jonë që ka që pagat, atëre i më në kështë adash me ditë që është nëmri punëtorve. 320.000. Po këtë jonë thotë shpenzimet administrative, e këj paracet këjtë si paga. Tash
këto duhet me e regullu këtë pjesë dhe me tregu saktë sa jon pagat. Se në planin financiar që e pash pagat jon 117.000 euro. Tu po do të tash 26, çka ka ndodhur kjo? Do të thonë kjo shtrohet pyetje çdo njeri që e shoh pyet. Nëse ta merr ministria këtë çështje do të çojë me këto pagën e trajnuar. Do të thonë kjo çështje e cila duhet të rregullohet dhe të shpalosjet. Ky ka disa sende të cilat nuk di pse ka ndodhur. Ku i ka 9 pika në shpalosje në raportin financiar, që ku i ka 9, pe nishi dhe 9, dhe ka fol për shpalosjet 12, 13, 14, më thunë nuk është raporti i sistemu mirë, po që ka po mbrengosë dhe raportin ku një nënshkrum nga anë auditorit. Më thunë, raportit duhet me qëtë një nënshkrum i vullosun, që të sa unë nënës, e originalin, dhe duhet me shqiqu mirë, në që se ka dhe originalin që shto, duhet me thirë dhe me fol me ta, dhe me vetë, çka jon këto paga 320.000 euro, çfarë jon? Atëherë na tregoni çka jon 320.000 euro paga. Unë veç këto dashtë më shtu. Dhe këtu, ky në opinionin e vet thot, baza për llogaritjen e për ndërtimin e pasqyrave financiare o marr baza cash e shpenzimeve dhe të hyrave. Çashtu thot, në bazë të cashit. Nëse se merret bazë cashit, domethënë merret me bazë të pagesës. Çat ditë ku paguën, çat ditë në raport financiar. E nuk është ashtu. Do më thonë, e ka shprehjen atje gabimisht. Do më thonë, nuk merret në bazë të keshit. Po merret në bazë të ligjit mbi asocimin, është ne në atje ligjit 0163, 06-63. Do më thonë, në bazë të ati ligjit, organizatat apo oje qëtë raportojnë. Dhe ju kësha lutë një sugjerim, jashtë këtina, këto duhet më shqyqu me auditorin dhe i marë sqarimet e sakta. Dhe kur vjen të shpalosja, për shkakun kur i shpalos shpenzimet operative dhe projekteve, ta shpalos atje dy herë qendrën nacionale, një vend një shumë, një vend një shumë. Edhe më mirë ato shumë mi specifiku çka jon, se kur e shë numrin, këtu thush çka o ka bëhet mëre. Unë ndryshe që e di për afërsisht që jon grumbullu me shpenzimit aty mrenda. Dhe nuk mundet repsacionin këmi shti shpenzim, repsacionin projekt, repetacioni është shpenzime që i bom, po është projekt, repetacioni me e këna projektin për garim, për kvalifikimet vitit 2025. Dhe aty sigurohen mjetët dhe shpenzohen për repetacion. Aty shpenzohen, në fundës me thonë, repetacioni, apo kryetari bon e repetacion 100.000 euro. Duhet mi cekë shumë i dhënë paskuj. Desë të sportet, që ka po shkruun se në opinion e trajtojnë kretë gabimisht, mu që e po më pengon. Mos trajtojnë gabimisht që kë është dokument transparent në të cilin ndoshta duhet, edhe unë e kome përpëzu që federata dhe me shpal edhe në faqet gjyrtare të vete në qëtë raportin e auditimit, edhe shijet nuk o kur zgjohis, raportin e auditimit është transparent dhe duhet më patë të gjithë, edhe klubet o mirë më qitë. Basi që e klubin e auditimin, më qitë në vetë faqin e vete, jo vesh më qitë sharet me zveti, ku më qitë edhe raportet financiare me pa që ka bojmë, edhe me di që që di këtjo, dhe ta shëk kretë publiku ku pishoj parët, edhe kjo është kjo. Pra ta shu në kërkoj që edhe në vitin arshëm, që gjeroj administratën e juj, që të i përmbohat ligjit nbi asocimin, apo nbi OJQ-t, është neni 38, i cili të regon raportimin financiar të OJQ-ve, ashtu që është dhe federata janë, edhe klubet janë njësoj, që aty të saksisht thot që do të ketë raport vjetorë. Raporti vjetori ka një 5-6 pika, ku vjen aktiviteti, zyra administrative, që ka bo, dhe më thonë, e shpjegon krejt dhe në fund vjen edhe raporti financiar, dhe bëhet një raport vjetori federatës, kjo të më ledha tonat, dhe ashtu e parashë ligji. Kjo është për vitin e arshëm, kësha lutë sekretarën që i me stafin e vetë, të krijoj që i mas njëni 38, o shumë ma mirë, në vjen një raport vjetori federatës, ku i shojim krejt. Aktivitetin e administratës, dhe e kërëm të kjartë, mo nuk në botë këj amunditu. Dhe me këtë auditor, unë shalut, thire në zyre, në qofë që me ndoni me qenë edhe une, vi, unë në me to, flasim, që sendet dhe t'i shkeron mirë, mos t'i qëtë kështu. 320.000 roga nuk keni, mu shpa mërë mendja. Po mu shpa mërë mendja. Pra të arsyune nuk po, po që është e bo undun. Edhe qëto, pra të arsyune t'i shkunë ma mirë. Mos qëtë, i kam shu shumë shkurt edhe qëre, këta e kopjojnë pe i raporti tjetër e të nga karu mindur numët e mifështi edhe e ka bo Allah koma të raport. Kështu që i lutëm, tire një auditorin, foni me auditorin, tujnë, ne kuvend ka një vretje edhe u krymë abet, i le ta regulonë
që kjo është ajo vretja jam, dhe më thonë, është ma shumë teknike dhe jo e kjartë, mos me jep opinionit mundësi me na thonë diçka, shumë mirë, unë shkom qef, federatës, asë një klubit, asë një orin ditar diçka që shonë regu. Faleminderit. Kryetar, shumë faleminderit, me sinceritetin matë malë po të falenderoj, po sa qështë për gati shmërin, marë më taku me të, sepse na kemi ndru si vetë auditorin, edhe auditorin atyre është ka marë për bazë raportin auditimit të kalium, por unë tregova para prakesh që në pak nashën me ato që është kanë qenë të zbërthy me kategoritë ndryshme për shkak se pe japin i perceptim të gabushëm. Do të thëtë nëse dren, nëse më është me shku faqin 14 të raportit auditimet. Pika ne, jo, pika ne, pika 2 dhe pika 3 kanë qenë bashkë me një kësi, kanë qenë, jo, pika ne dhe pika 2 kanë qenë në reprezentacion. 270.000 euro. Do të thëtë, po do të thash, është falni, po nëse i kena shpenzuar për reprezentacionin çdo parë, ka zonë ku se 270 euro mi shpenzuar është punë, 270.000 euro. Po kemi jam shumë i gatshëm me tentu bashkarisht me i rikategorizu edhe me i ndo me bo distribucionin e shpenzimeve në bazë projektet. Project based. Që do të thotë, u 16 që djemë e ka këtë budget, sepse na asisoj funksionojmë. Se cili projekt e ka bardhësin e vetë, edhe ai duhet mi përmbajt bugjetit të cilin na kena miratu bashkarisht. Dhe të të kësisoj funksionojmë, por nuk përna pasqyrohet që është duhet në raport përfundimtar. Dhe të dy vrejtje janë shumë e vende, para që ta strukturojmë këtë dhe dyta që gjitha raportet i bojmë një vend. Që ta kemi një raport të konsolidum, dve primtarist, marketingut, financiar, edhe të auditimit, të gjitha t'i bojmë një vend që mos të ngarkojmë me shumë raport edhe i përmbajmit njëjtë strukturë. Ndërsa në pikën e shpalosës raporteve, dren, nëse mund është me shku të faqja e federatës, se e lidhëm? Mirë, okej. Okay. Të faqja e federatës, nën faqja FB Federata, edhe pastaj pika, ku ke? Plane? Planet dhe raportet. Planet dhe raportet, tash, po. Planet dhe raportet i keni gjitha. Janë gjitha, ne gjitha këto i raportojmë, gjitha ato të cilat miratohen këtu në kuvend, edhe gjitha dokumentet të cilat miratohen për i bordit, gjitha vendosen online. Do të kemi raportin këtu, raportin aktivitetet 2020-ës, plani veprimi 2021, plani financiar 2021, marketingu 2021, cilën po pajtohem që prej vitit arshëm duhet ta kemi një plan të konsoliduar, për edhe ma djetë të planin e 2022-shët ta konsolidojmë asisoj që ta kemi gjitha me një vend, po dhe raportin e auditorit pavarën, do të thënë gjitha shifrat, veç janë, nuk e dija ke mujtë me i, FBK, planet dhe raport, dy ma poshtë, tri ma poshtë, edhe një, qatë, do të thënë të gjitha janë këto, nëse e qelë, që në ndo, do të thënë ne gjitha veç i postojmë gjitha, sepse e kemi obligim mas parin dhe jush, ato mas parë shpallosin të ju, në momentin kur miratohen prej delegatëve, atëherë gjitha janë natyrisht online, sepse s'kemi, s'ka asgjë konfidenciale, këto gjitha janë shpenzime cilat ne i bojmë, ne e mund t'jujen, në të federata i bënë, ne e mund t'jujen. Edhe për punën e pagave, vetë sa për sëqarim, pagat janë 91.000 euro. Dhe të të i kemi në 2018-ën kemi qenë 4 punëtor, po, është aty, po, dhe të të po, Masi ju përmenë si pike veçanë për të regoj, këtë vetë kemi 13 punëtor, dhe thëtë për 4 vetë kemi trefishu numërin e stafit në federatë, dhe jam jashtë zakonisht i lumtur me këta, do të kemi me shpresë që fundi vitë 2025 do të nëndzenë me një 16 dhe në 18, jam lumtur me punën që ne ka bëhë dhe sekretarja dhe stafit, masi veçu ndërledhe me këtë temë, dhe me përkushtimin që ne kalzojnë gjithë punënjësit e federatës basketbolit, kam pas kënaqësinë që si vetë stafi tonë ja kemi shtu edhe 3 persona 3 gjatë këti viti dhe vërtet kemi një staf dedikumët për kushtum edhe që punon shumë jo për 300.000 euro për 90.000 euro krejt bashkë në vjetë e qartë gjithë të të sështë që po thomë që është i parashin në raport të raport të publik e që në të 300.000 euro robo me ka e vërtet, e vërtet. Jo, ndrojmë që shumë. Krejt ndrojnë, a i paguat prej neve, prej këti institucioni paguat.
O Baker Tilly. Ata na kanë propozuar kët auditori, se ata smun në auditum, se janë kontabilitet. Është për kompanive të mira, po nështë avarët edhe prej drejtimit tonë. Në omë që. Atërë ne në parim du me miratu për shkak të procedurës, dhe të raportin auditimet, nëse ka dikush në një vrejtje që dënë me mës me qenë për këtë punë duhet në deklaru tash, po me këto vrejtje që për në tardhën ta strukturojmë edhe ma te këtë raport dhe falenderit për gatishmërinë për të marrë pjesë në këtë proces. A ka dikush kundër raportit auditime? Nëse jo, atëre konstatoj se me aklamacion kemi miratuar raportin e auditime për vitin 2021. Lidhur me planin për vitin 2022, masi që po propozojmë me shku me i përmbledh të gjitha me një vend, unë e po i përmendi 3-4 aktivitete kryesore të cilat janë të rëndësishme për Federatën e Basketbollit të Kosovës dhe për basketbollin për këtë vit 2022 dhe pastaj po shkojmë veç të draft buxheti, po kalojmë në për ta. Pjesën e marketingut po e lëm, është mrenda planit veprimit dhe është dërgu të gjithve. Sërish, dhe të vitin 2022, Kosova A do të luajë para kualifikime, Kosova A femrat do të luajë në kampionatin për shtetet e vogla. Unizet do të marrë pjesë, Unizet 18 dhe 16 do të marrin pjesë në për kampionate evropiane, U16 që ne dini që do të organizojmë në Kosovë. U14 që do të thotë me fondin për zhvillim të grupmoshave të reja që ne kemi me FIBA-n, është duke u marrë me gjitha aktivitetet të cilat i ka. Ne organizimin e radhës të ndajmë, mrenda këti projekti do të kemi mrenda dy javësh, do të thotë me datat 9-12, në falë një prill, në Prizren, ndeshe do t'i luim Suarek për shkak të problemeve cilat i kemi me Prizren, me palesën e cila ka fillu të renovohet, duke të se do të filloj prej të hanë, si që mora informatën tash. E kemi kampionatin për 3x3, e cilin do të organizojmë për herë të parë. E kemi një projekt jashtëzakonisht ambicioz për angazhimin e fëmijëve në përshkolla në 3x3, me duke pilotu në nështa themit me 18 dhe 20 komuna, do të brenda 2 vitesh, në mënyrë që se cili fëmi që shkon në shkollë fillore në Kosovë ta ketë mundësin që të luj 3x3 një herë s'pako, po përpiqemi që me bashkë Ministrinë e Kulturës, Shënjisë e Sportit edhe Ministrinë e Arsimit me saju, me hartu një projekt propozim për angazhimin e fëmijëve në shkolla. Kjo është ekstra kurikulare, është veprimtari të cilën duhet ta kemi përkrahen edhe për institucioneve të vendit, po është pjesë e zotimit të qeverisë aktuale për të siguru angazhim në shkolla jashtë të plan programit të rregullt mësimor për të gjithë fëmijët. Edhe fatmirësisht Federata e Basketbollit të Kosovës është një prej atyre institucioneve që është përzgjedh prej MKRS-s, megjithse ende jo zyrtarisht, po do ta zyrtarizojmë besoj gjatë muajve në vijim këtë marrëveshje për të qenë bartëse e një respektyre projekteve për 3x3-shin në shkolla. Është vështirë të organizohet 5x5 për turnet në gjitha shkollat, dhe ne për pjesën e komponentës 5x5 e kemi projektin tjetër, cilin do ta shpalosi pak tash pas kësaj. Po me 3x3 besoj që mund të organizojmë gara brenda klasëve, brenda shkollave, brenda komunës, brenda regionit dhe në fund në nivel kombëtar. Kështu që ideja është ta kemi një projekt jashtëzakonisht ambicioz, shumë gjithëpërfshirës, shumë voluminoz, por jam i bindur se do t'ja dalim në fund për këtë pasi që të kemi më shumë informata dhe më shumë ta arrim ta zyrtarizojmë natyrisht të gjitha anëtarëve tona do t'ju dërgojmë njoftim për të. E kemi kampionatin evropian për U16 që do të organizojmë në Kosovë. Kemi garën me sportin shkollor, të cilin jemi duke organizuar në bashkëpunim me NBA. Ju e dini këtë, do të thotë hera e parë që e kemi një bashkëpunim formal edhe zyrtar me Federatën e Basketbollit të Kosovës edhe NBA. Garën e Junior NBA, e cila po vazhdon të zhvillohet tash. Kemi pas edhe diskutime tjera për të thellu bashkëpunimin me NBA, po shpresoj fuqishëm që gjatë muajve në vijim para fillimit verës të kemi zhvillime dhe na drejtim, po është hera e parë që kemi një zyrtarizim të tillë. Gara po zhvillohet, e dini, janë 30 shkolla të organizuara dhe të emëruara sipas ekipeve të NBA-t,
të organizuara në formë identike si edhe NBA, do të thotë ndara në divizione, ku luajnë mes vete, pastaj organizohet Final Four i cili duhet të organizohet në nivel të mirë prej Federatës Basketbollit Kosovës, kjo është obligimi jon bashkë me koordinimin e tërë projektit. Edhe është, do thotë, Liga e Veteranëve, të cilën shpresoj që do ta kemi prej shtatorit të tutje, duhet ta marrim përsi Federatë e Basketbollit, duke qenë që s'kemi për momentin një input prej terenit, por duhet dikush prej antarëve të bordit që ta merr përsipër, që ta shtyjë këtë projekt tutje në mënyrë që të kemi më të gatshëm për shtator. Gjithashtu e kemi edhe një bashkëpunim me Federatën e Sportit të Punës, të cilët jemi duke i përkrahur organizimin e garave të basketbollit për këta. Do thotë, jemi duke u mundu me zgjënu gamën e basketbollit në të gjitha fushat. Mujmi ju thonë që Junior NBA ka pas bujt madhe dhe ka hasë përkrahje me njerë dhe prej sponsorve dhe prej ministris. Gjithashtu Qendra Nacionale për Zhvillim e Basketbollit ka pas përkrahje për Mendja dhe Elvira, do të thotë prej sponsorve dhe prej ministris. Disa prej projekteve të cilat po arrim që ti ideojmë mirë, zakonisht po kemi përkrahje edhe prej sponsorve edhe prej institucioneve të vendit për të shtu tutje. Natyrisht, kam e na u dashtin puti se cilit prej jush kur të fillojmë me organizu në për nivele shkollash, qytetash, komunash, sepse ne një prej asete më të mëdha që kemi si federatë jeni ju, do të të kemi rjetin e klubeve tona, antarve tona, cilët mujnë me na ndihmu me ishtu për para këto ide tona. Dren, nëse mundesh me qelë, lutem draft planin financiar. Edhe rrit në fillim, që aty të janari. Që aty se anash, jo, anash në mas në alti, tren, këto në alti. Anash në të djathë, e keni raportin e përmbledhur, ju e keni marrë gjithë dhe të raportin para prakesht. Po kjo është buxheti i cili propozohet për Federatës Basketbollit Kosovës për vitin 2022. Është 1.286.598 euro. Në vlerësimet të cilat ne i kemi bërë, do thotë, a konsiderojmë se është i arritshëm. Ne vitin e kaluar e dini që prej shtetit fillimisht na është përgjysmu, po thuj se granti i cili na është dhënë fillimisht. Por pastaj kemi qenë në vetëmja federatë që ka arrit me absorbu maksimumin e ati grantit të dytë për rimëkëmbje të cilin e ka nda më kërësëja, do të ne kemi absorbu 150.000 euro që ka qenë maksimumi. Ndërsa saj përket tyrave të cilat i kemi pasë për vitin 2021, thamë që kanë qenë 1.230.000 gjithsej, prej këtyre 342.000 kanë qenë prej sektorit publik. Dhe do të kjo është përfitimet të cilin ne kemi pas për sektorit publik, për gjitha tyra për sektorit publik. Prej të sponsorve kemi marrë 450.000 euro, po thujse, edhe prej veprimtaris tjetër, prej fibës, licencimit, garave tona, aktiviteteve tona e tjera, kemi marrë 440.000 euro. Dhe tëtë, hiqë federatën e futbolit, jemi besoj e vetëmja federatë që arrinë që 2/3 edhe ma shumë, se aqë po i bie me këtë raportim, arrin që 2/3 e buxhetit vjetor të siguroj përmes aktiviteteve të veta dhe përmes sponsorëve. Do thotë gjithsej prej 1.230.000 dhe 342.000 kemi marrë prej sektorit publik. Tjerat i kemi siguru vetë. Që besoj që është e arritur e mjaftueshme. Unë e di që federata të tjera si motrat tona nuk arrin me siguru më shumë se 20-30% buxhetit prej sponsorëve. Hiç futbollin prapë po them, futbolli është tjetër industri, do thotë, ka tjetër natyrë. Besoj që edhe ky buxhet të cilin po e propozojmë për vitin 2022 prej 1.286 milion është i arritshëm për neve, marr parasysh që kemi pas këtë buxhet edhe vitin 2021. Po me aktivitetet shtesë të cilat jemi në të cilat po mendojmë me hy, do thotë për shembull projekti i masovizimit të tre treshit në përshkolla nuk është pjesë e këtij buxheti, sepse nuk është plani ende i detajuar edhe fiks edhe përfundimtar edhe s'kemi zotim për këtë. Po ky buxhet është për gjitha ato aktivitetet të cilat janë të parapara në dhjetor të vitit, nëntor dhe dhjetor të vitit 2021 për vitin vijus. Nëse kemi një projekt të tillë, që prapo them duhet të jetë masiv dhe duhet të jetë shumë i kushtueshëm dhe voluminoz, atëherë do të ngritet, natyrisht do të ngritet edhe buxheti në njërë anë, po do të ngriten edhe shpenzimet në anën tjetër. Do të thotë nuk mendojmë që me atë projekt të dalim në profit,
Mendojmë që mjetet cilat i marrim prej ati projektit i kanalizojmë për t'i shërby masovizimit e para edhe identifikimit potencial talentve sa më herët e dyta. A ka dikush ndonjë vërejtje lidhur me këtë? Për ndryshe peshin edhe në këtë që jo të lutem u kthy prapte e para, do thotë shpenzimet e pagës, e pagave për zyrën ekzekutive për këta punëtorë të cilët i kemi tash, do thotë është janë 9659 euro. A ka dikush ndonjë koment, ndonjë vërejtje? Pa tjetër, këtë atyut. Kështu, këto të dalun atë janë bënë në për mui, kreton regullë, për shqie saksi çdo mui sa për afërsisht ka me qenë bugjeti. A ka mundësi, apo a mundet, administrata mi bëdhe tyrat në për mui? Për afërsisht me ditë, për shambull, tebi, kur, dhe mi pa kur kena cikletet gjatë mui, që ndodhë, një mui kime pas të prisë, një mui pa njësë. Jo, mu shta qoj, veç a i kene, ju që mi pasi kesh lo, mi dit. Në regull, unë e veç që ato e dashë, mirë, anja një, shumë regull. Jo, shumë vrejtje me vend, unë e veç e pashë. Kryetore, shumë vrejtje me vend, përshkak se na për momentin jemi në një krizë financiare. Ajo që ka në bëjmë është që e bëjmë, natyresht e bëjmë rrjedhën e planifikuar të paras, por, janë dy gjana këto. E para, ta është duhet full haptas. Ne nuk e kemi marrë enda asnjë cent si vjet prej buxhetit të shtetit. Do të thotë është në përfundim uji i tretë. S'është që presim i marr, përkundrazi, do të presim i marr, po ende nuk e kemi marrë. Kështu që ne kjo na natyrisht na shkakton kokçarje, na shkakton thirrje telefonike për gjithë atyre të cilëve na japin shërbime gjatë gjithë kohës, për shkak se jemi në emën të mirë, na ofrojnë shërbime, zakonisht na ndalin shërbimet, po natyrisht se cilë don hakun për atë që ka dhënë. Për momentin, do të kemi pas të hyra për shembull prej sponsorëve, e kemi sakt sepse i kemi me kontrata kur kanë më dhënë paret, por sikur edhe krejt ju, edhe se ne nga njerë qalojnë. E dini do të që e ke me datë, po thotë këshyre se këtë muj vëlla si kom sendet, pritëm edhe një javë dhe dy javë dhe tri javë dhe tash, po tash kur t'jenë në marveshje partneriteti me ta, do të nuk është që mundësh, nuk është që po mundesh me e prish, ju e dini sakt se me këto se cili prej nesh në këtë komunitet përballemi. Veç nive, veç proporcioni dallon. Do thot, nëse na jemi tu i prit 100.000 euro prej njënit prej sponsorëve, klubi më i vogël aty është i prit 3.000, 5.000, 10.000, po veç proporcioni dallon, do të jemi në të njëjtat vija. Ndërsa, natyrisht se kemi planin e tyrave, disagregum, do thot, në baza mujore, kur ne i presim, po natyrisht se nuk këto 4 vjetë ashtë përmbohë në kryet federatës, asë një herës ka qenë që s'kemi pas devijem pe planit. Do të fillu, po të thash, do të prityrave bazike, të cilat ishim dashë një pas, në tash ishim dashë një pas, në Garina nuk e kemi. Do të jemi të funksionu për momentin, jemi të funksionu në... Revers. Po, jemi të funksionu në mirëbesim. Për momentin, për deri sa jemi në këtë mbledhje, po jo tregoj, do të thotë ky hotel na ka dhënë mirëbesim, se kemi pagu. E po që e kemi marveshjen se është njeri joni kjo, dhe thot e kemi shumë lirë dhe përduj se fali, krejt, po na pretë, edhe kjo, edhe tjetër, edhe tjetër. Për të organizime, dhe thot, e kemi planin, e kemi të arktushme, dhe vim për ati plani, ka pa përjashtim që 4 vitë. Dikush tjetër? Atëra, të qesim vëtim një lutëm? Po, triat për një herë, dhe thot. A ka dikush diçka kundër? Atëre konstatoj se maklamacion janë miratu planet në pikat 6, 7 dhe 8. Pika 9 ka të bëjmë me ndryshimet statutare. Ju e dini që ka qenë një kërkes ka qenë një kërkes specifike prej FIBA-s me emru një individ mrenda institucionit ton, i cili quhet, në anglisht quhet SPOC, Single Point of Contact, ndërsa në Shqipe kemi përkthy si personi kontaktues për integritet, sepse Single Point of Contact nuk po tinglon bashkë mas miri. Po, është një person i cili duhet marrë me disa qashtje të cilat janë të ndërlidhura me integritetin. Tash për të thonë diçka lidhur me integritetin, masi veç që unë ndërlidh me këtë çështje. Pyet tregoj që
për deri sa ka pas gjithmonë, ka pak thashe theme dikund në për komunitet, jam njeri ju mej lumëtën që dheqi këtë organizat, ku integriteti i garës ruhet me përpikri tjarë zakonshme. Nuk, veç për ju tregoj dhe të që ne, Arben Fetau, Elvira Dushku, e pranën raportin në rrasë e ka matë voglin dyshim për kurdisje në bast. Dikon. Madje, edhe nëse në e njënën për ekipeve, ka akter të cilë vinë për i shtetit tonë. Na për fatë keshë, nuk kemi lojtarë të cilë lujnë ku e dionë në Sloveni, po të kishtë qenë atje një lojë ku një akter është i shtetit tonë, e marim një raport për këtë qështja. Edhe duna me thonë që nuk kemi pas raporte lidhër me integritetin e garave të cilat ne organizojmë. Por, kjo është një domosdoshmëri e kohës, edhe ne si institucion duhet të japim rëndësinë e duhur spari pajtueshmërisë me obligimet të cilat i kena marrë kashi fibës për të rritur integritetin, e mas dyti që është edhe më e rëndësishme për neve, rritjes vërtet integritetit për vetë vetën tonë. Në momentin kur nuk ka gara integritet, unë besoj që nuk është larg dështimi i gjithë shkafit në basketbollin e Kosovës. Kështu që, këto janë disa prej detyrave të cilat kë do të thotë është propozimi i ndryshimit të statutit. Ne në bazë statutit propozimin e ndryshimit e kemi dërguar të gjithë ju, sepse ju duhet të jeni të njoftuar paraprakisht me ndryshimin e propozuar. Kë është ndryshimi të cilin ne propozojmë që ta bëjmë. Që do të thotë shtohet neni 32 në statutin e Federatës Basketbollit të Kosovës me këtë përmbajtje, edhe pastaj miratohet teknikisht rin numërtimi i neneve viju se pas nenet 32. Asnjë ndryshim tjetër në statut nuk është i propozuar prej Bordit Federatës Basketbollit, në bazë të statutit rregullores punës, kjo është ajo me çka ne kemi dalë para jush. Nëse doni, muj me lexu, po kryesorja është çështja e integriteti mes federatës dhe antarëve të saj, si dhe me aktert të jashtëm. Po, po e kuptoni cili është synimi dhe qëllimi i emrimit të personit. Këto kisha dashur të votojmë, s'paku për to, për shkak se është ndryshim statuti, ju lës deklaron... Tani janë nenet që pësojnë ndryshime, për dhe tjetën. Jo... E kanë të e ka përshkrimin e detyres bani punës, por FIBA nga ka sugeru që me bo vetëm të këtë pjesë në statut. Pjesën e përshkrimin bani punës... E cakton bordin. Jo, jo. Po në statut nuk elaborohet përshkrimi vendit punës. Po të lutëm. Pa tjetër. Pa tjetër. Pa tjetër, pa tjetër. Atëre, në momentin kër e kemi ndryshimin në statut, ne duhet ta pasqyrojmë edhe në gjitha aktet tjera normative tona, edhe në gjitha regulore tjera. Atëherë ju lutem, duke qenë që kemi kuorum edhe për ndryshim statutit, ju lutem që deklaroheni me ngritje dore kush është për këtë ndryshim statut. Delegat. A ka dikush kundër? Se kuorum kemi, a ka dikush kundër këtij ndryshimi statut? Atëherë faleminderit shumë, konstatoj se ndryshimi i statutit u miratu me vota unanime të gjithë anëtarëve, të gjithë delegatëve të kuvendit pranishëm që kanë votuar. Tek pika 10 të ndryshme, e kemi vendimin e propozuar nga kryetari Gashi, të cilin do ta formulojmë nëse na lejoni pastaj, por i cilin në thelb thotë që Bordi Federatës Basketbollit të autorizohet që të implementojnë në mënyrë strikte kushtet e licencimit të cilat do të miratohen pas përfundimit të stinorit Garus 2021-2022. Për të gjitha kategoritë veç e veç, nuk mund të ketë kriteret përbashkëta për gjitha kategoritë e garimit, absolutisht. Po, edhe këto e morëm ne si zotim, Fidan, që për me se cilën kategoritë garimit veç e veç, të elaborojmë këto kushtet, këto kritere para miratimit të bordit. Atëra ka dikush kundër këti vendimi? Jo, propozim vendimi është, se do tjetë vendimi kuvendit këtë ashtë. A ka dikush kundër këti propozim vendimi? Atëre konstatoj se vendimi u miratu unanimisht nga kuvendi i datës 26/3 dhe vërtet ju falenderoj për këtë se besom një këtë do tjetë një për pikave të kthesis për strukturimin e basketbollit të Kosovës. Falenderoj shumë kryetar për voja jote e gjatë në dhëheqje të sportit dhe federatës, na e letoj rrugën besoj gjithë komunitetit, kështu që t'jam vërtet një njës. Te pikat
të pika e ndryshme, a ka dikush të ndryshme, a ka dikush diçka tjetër, për i shot dy po s'pari e ngriti dorën Fidanit. Fidan të lutem. Simbolike që Federata ka morë për Tiber me vlerë 30 euro. Edhe e dini që jënë 7 veta që të nëzumë për FIBA-s, edhe FIBA për Superliga të është obligative që të deleguar ata mbaj statistikat. Unë e kom një propozim që Superliga të moshkuj, pasi që kanë edhe tyra prej drejtave televizive, kjo shumë të rritë për sezonin e arshëm, edhe të bartët prej direkt prej klubëve, është 30 euro. Nëse 1000 euro për 14 giro për një klub që i ka budget minimum 100.000 euro, që i shtohet edhe 1000 euro për statistika, unë mendoj që nuk është ndaj ngarkesë. Tjetër propozim ose pyetje me vo, që të Superliga e femrave, ndeshjet që janë ma derbi, e dim që rregulloria janë dy refer për ndeshje, unë mendoj që kjo duhet me u modifiku që ndeshje derbi të jenë 3 refer, dhe që kur është lojë që jenë ma, ashtu të thëma, njëta të jenë ashtu në bazë të regulorës. Edhe një propozim të fundit, që në ligën e partë të femrave, që po, pasi që jemi këtu, këtu jemi ma vonë në stadikun, po, që po kanë drejt për Superligë të jenë 3 lejtarë në moshën 20 vjeçare, unë mendoj që kjo është e dëmshme për ligën e parë, pasi që primorin 3 lejtarë për një ekipi të Superligës, edhe përshkojnë ligë parë aty, kemi rasë për shumë vitit e kalium, vështria që u hinë Superligë me një lejtarë që ka fitu këtë ekipi. Kjo është e dëmshme për mendimin tem, kjo duhet modifikohet që tjetë një lejtarë maksimum nëse ka drejt me licenë dy fyrst, tjetë për Superligë ligë parë. Faleminderit. Pari, po më duken që të tri temat nuk përdi sa jenë për kuvend, ma shumë jenë... Po, falemderi shumë për propozimin, tash është mirë që të gjithë janë këto dhe të gjithë në dëgjuhën propozimin për e teje në mënyrë që kur të përfundon kështinor, nuk i vjen kërkuj diçka e re, do të nëse bordi federatës ju qasët me këtë propozim, lidhur me propozimin për referin e tret tek femrat, unë personalisht jam për, e vetëm ajo që duhet bëhë është shijet koste, sepse ju e dini që nuk paguhet që kjo pun paguhet prej federatës, edhe federata vazhdo mi pagu gjdo vet një 200-250.000 euro vetë veç për referim për gjitha kategorit. Edhe ajo është pagat aty, pagat jenë edhe të referve, kështu që gjitha hinë me një vend është, kështu që e di, pra ndaj pëthom duke qenë që sështë numri madhi ndeshjeve, ajo që ka na bojmë është para se të marrin qëfar do vendimi, kërkojmë për i drejtorit garave, për i komisarit garave që na e bëmë para shikimin financiar, sa është rritja e kësaj koste, përshkak se s'mon të amiratojmë para prakisht pa e ditë për sa pare për flasin. Por të trija këto qështje do t'i marim në konsiderat, në bordin federatës, mirë që i tha edhe para kuvendit. Farim djerit shumë. Arber? Dhe është amë në vitin qërë se për drejta televizive. Po. Për financimet të cilat ta. Pra, që zona kalume, federatë i ka pajis klubit e Superligës, po ndovit edhe Superligën e femënë me ledin e rekrën. Edhe kërë ka qenë një ideje shumë e qëllume, për shumë personalisht për të klubin e basketbolit të teja ka ndikë pozitivisht, i kemë rritë hyrat të sponsorë. Tash, unë e kësha propozu, jo propozu, për në rritë si temë që nga sezona ashme të rrishqytohet edhe njëherë kjo, dhe unë e ndaj që klubit e Superligës, që do mos ka dhe para, të profitoj njëtë financiare nga drejta televizije, drejt për drejt nga federatë e basketbol, që bëhet në gjithë shtetet Evropës, pa kampionin e në kampionin të kemë atë ndarin e mjetëve financiare. Tash po foli për klubin e basketbolit PEA nga sponsori janë Elkos dhe dhile që kemi me King, e kemi gjetë një mundësi që klubin e basketbolit PEA të pajisit me LED, vëzë dhe tjo. Dhe për shumë nëse klubin e basketbolit PEA vitin e kalun ka qenë në kampion i Kosovës, si të akon një drejt një shumë të certuar nga, pra të marrën materialisht mjetë e funksion. Atërë dy gjojnë arbër, mas pare për qartësit plot, në dhe të nejnë vitin 2020, në emër të drejtave televizive i kemi marrë krejt, pra ndaj dhe kemi pas probleme, kemi pas me i marrë 60.000 euro. Në vitin 2021 e kemi ngrit nivelin e sponsorizimit në 180.000 euro. Do të thotë ngritja ka qenë substanciale. Edhe ajo që ka kemi bënë në ndërkohë është kemi thonë që duhet me investu këto mjetët, duhet me u këthy të ata emrin të cilës përshesim, sepse na përshesim Superligën si produkt.
produkti Superligës në vete, në marveshën të cilë na e kemi me dy partnerët mediatik tash, thot që ata e në detyrum për gjithdo gjiro me bo emetimin broadcasting të një ndeshjet femrave, të cilë ne identifikojmë bashkarisht me ta, edhe një ndeshjet trive. Është duke shku, deri dikun është duke shku mirë, por këto mjetet të cilat i kemi inkasu, të gjitha edhe ma shumë se kaq, ju ndohen prapë mrapa klubeve të Superligës. Unë jam, edhe arsyja pse po pajtohem me këta që pëthu, është se nëse ti je në gjendje me e pru vetë ledin për ndeshje, na krejt mjetët të cilat kena pas mi adhon për led dikuj tjetër, ja japim klubet. Ska problem. Sepse për neve është me rëndësi me pas led në ndeshje. Kjo është një prej kriterive të garimit për vitin tjetër, gjithashtu. Ju e dini që ka bo kjo për këjt klubet. Dhe të ne kemi pas, po flasë kështu shumë hapta, si e kemi pas si federatë këtë mundësi, në një moment kur kemi hy në një vit me 200.000 euro bërgj, e kemi pas mundësin me majt krejt këto mjete, edhe me ju thonë juve me thonë, këto mjete na po paguim bërgje, sepse të hyrat e arktushme të federatës prej klubeve, sot janë 154.000 euro. Klubet ja kanë bërgj federatës 150.000 euro. Apo në kuptan? Edhe na kemi mujtë vështë me thonë që po hekim na se ju i keni federatës, federatës i ka dujtë jetër. Na kemi mujtë me thonë po hekim bërgje. Po vendimi i bordit federatës ka qenë që na po sigurojmë mjetin me të cilin këtë klubet ka më fuqizu. Edhe këtë klubet jenë fuqizu, ashtë ashtë? Dë të tëtë, ne kemi siguru këtë si mjetë, por çka dë të tëtë kjo? Në fund këti stinori, kryet stinori, edhe e deklaran, e merë klubi për sipër, sigurimin e ledit për ne dhe është veç një ngarkes ma pak, kuptim të organizimit, koordinimit e tjera tjera. Do të vesh një ngarkes më pak është, kush dhe që e ka këtë mundësi? Ne për led paguim sot 500 euro për ndeshje. Jo krejtë e dini që kur s'ka pagu 500 euro për ndeshje. A është është? Kostoja për led ka qenë mes 1.000 dhe 1.300 euro për ndeshje. Qysh kemi mujtë me e gjithë? Kur e kemi gjithë të Prishtinës, e kena marrë me 1.150, kur e kemi gjithë ato të Gjakovës, e kena marrë me 1.000 e pak. Po tash e kemi këtë marrëveshje për shkak se është afatqatë. Edhe është shumë strukturume. Por, na e kemi, në marrëveshje e kemi që ledi ka me shku në të gjitha ndeshjet ku na kërkojmë me shku, si federatë. Që do të thotë që na nuk kemi asnjë obligim nesër me ndaj këtij ofruesit të shërbimeve. Nëse ju e keni mundësinë me i siguru vetë, na të vetëm në obligim për të qenë të pranishëm në të është 30-70 koha e reklamimit. Do të 30% duhet të ndohet federatës, për shkak se i kemi dhe na sponsorton tek të cilët po vjelim ma shumë mjetë për shkak të këti mjetit marketingot, krejt tjerat janë shumë pas një të lashëm. Këto është qefë në këta, për shumë nëse në leshë të futit basketbolit pe, futit basketbolit pe ako sponsor për anë për ekonomikë. Dhe ne jemi faktikisht detyrum me reklamu një sponsor federatës basketbolit, dhe që e dhe kemi në leshë, për shumë, dhe kontratën që kemi në shumë një bomë, se për në zotë që për me reklamu ju bomë tjetër, na nuk jena sponsor të ju. Pra na bemojmë një rësë për sikër, me reklamu një sponsor federatës basketbolit, edhe në fakt i kemë po penalizohet. Edhe në qovë se na reklamujmë edhe një sponsor tjetër që nuk përmitojmë direkt për ti, atërë kësha, kjo basketbolit peja, me në ndoha që shumë që në ta fëndë, financiar. Kur gjë tjetër? Shefe, me thonë që nuk përfiton kur gjë për i ti është shumë e gabushme. Për shkak se federata... Drejt për drejt, edhe tërthora, zë si do që tjetë, Federata e Basketbolit Kosovës është sponsori maksimumi numër 2 në këtë klubet e Kosovës. Maksimumi numër 2 në këtë klubet e Kosovës. 26.000 dhe 28.000 euro në vetë i kushtën Federatës Basketbolit ndeshjet të cilat ju i luni. Nuk ka federat në rajon. Ska, nuk e di a ka dikun. Që smerë pare për delegim, referim, komesar, kurgjo. Krejt këto, plus ledi si vjetë, i bjen 26 dhe 28.000 euro, që do të tëtë, ne i marim 180.000 euro arber, ndërsa i paguim në fund rrëdhë 230.000 euro mëra pa Superligës. Apo në kuptan? Kështu që, na i kemi gjithashtu marrëveshjen me bankën tëpë, sponsor general, për kra ato që është rëndësishme për neve. Por çka kemi bo, kemi thonë, prej momentit kur del logo e Federatës Basketbolit, në LED, deri në momentin kur del prap logo e Federatës Basketbolit në LED, këto janë sponsor tanë, në mes këtyne dyjave.
Mrapa kësaj, anash kësaj, çka qëtë peja, drita, prizreni, kush dhe që i qëtë, është qështje e tyre. Sepse, na kemi, nuk e kemi problem me bankën, që e kemi problem kur e qëtë peja AFK-n. Se institucion mikrofinanciar. Se e kemi në kontrat shprehimisht, që thotë, së do të reklamuat asë një institucion mikrofinanciar. Apo kuptan? Kështu që kemi mirë kuptim këtë punë. Na e kemi ndërmarë një veprim, si federatë e kemi ndërmarë një veprim, me çka jemi bë sponsori i dytë pothuajse në këtë klubet e Kosovës, edhe kur s'kemi bë fjalë për këtë punë për faktin që jemi të hub, si jemi të hub. Jemi të hub parë sot, po jemi të fituar diçka që është afatmesme ose afatgjat. Kështu që mos të me hime e tjerë shumë hall masë nuk ju del klubeve mirë besojnë në fund. Më mirë është. Jo federat ne po ne grepat në zë peshë. Bravo. Politi peshë. Snavi peshë. Kera grepat, na ka pletat, zë mishteri. Zetë s'po kërë, nëzitë. Orshtë, dajna, kemi qenë të kryetarin dhe dhe kryetarit të kryuve dhe dhe porë për ta leda. Një zërit kemi qenë ta që me vazhdu me leda. Me nalëm po leda, na nuk i qesin e prishin atë të nëjë. Kështu që gjoni leda të mësu kap një sponsor federatës. Kur sponsoron federatës, ka sponsoron në ullës i kukë. Indirekt? Në mënyrë, indirekt. Edhe nën kryetarja një fjali... Ha, po, më falë, masë një fikretit. Një masë një fikretit. A, fikretit, që e për te... Masë jemi të shkjetim, po më interesan, zotë kryetarë the, jemi sponsori numër 2 për gjitha klubet. Po më mërmendje që e po të fjallin për Superligë. Se Liga e parë nuk përfiton kurgjë nga kjo sponsorizim, dërisa neve në vinë kamerat edhe në i transmitojnë lojt live. Liga e parë nuk përfiton kurgjë, praktikisht nuk përfiton kurgjë, vetëm që në jek kjo federata statistikën, që nuk është në i barë, edhe këto më në e gjujtë Ligës parë, dhe thëtë nuk do të ishte në i barë. Pata një pyti konkrete. Më humbi. Ajë që i vazhdojmë edhe në kërëtëm. Ajë që të të veç për të dhonë përgjigje, dhe tëtë obligimi i partnerit mediatik me transmitu atë lojë i kushton 1500 euro. Kur do një thuni më snaqesin e në televizor, ata veç këzohen. Apo kuptan? Na u kanë ofru televizionet lokale që kanë sinjale për krejtë Kosovë, për shamu mi transmitu lojtë, na s'kemi guxu mi transmitu lojtë. Për shkak se Federata Basketbolit ka kontrat me dy kompani televizive, kështu që nuk kemi guxu me bo atap. A për ndryshë televizionet lokale na u kanë ofru, jo si vjetë, po prej fillimit. Kështu që në këtë drejtim dhe tëtë, kemi pas mundësi. Një pytje ose një sugjerim. Klubi basketbolit i Stogu, edhe pse kom dojtër e shenë këtu, po flasë të shune, nuk ka pagu asë një cent të referve edhe delegatve që kemi për obligim me pagu. Në dires, para dojavi këmë thonë që dënë më mabu listën e këtyre zyrtarve që kanë qenë deshje klubit basketbolit i Stogut prej dojes parë deri në fund kampionatit, në mënyrë që ne të shlymë borqin, po një kosisht t'i paguim platimet edhe t'i bëjmë deklarimet vetë, sepse kemi pas vërejti nga auditori për vitin 2021 dhe tash përfundon me 31 mars. Kështu që në këtë drejtim, këtë qeshtë, edhe pse kemi kërku që më në uhjek edhe neve kjo pjesa e taksare për delegat në deshere, nëse dhe i sëtë s'kemi pas mërë kuptim për Federatë Basketbolit për shkak të rëthane dhe të mundësive, që i kemi kuptu edhe mirë kuptu, s'pa ku në regulloni që qeshtin e pagesare që mas të jesim bërqë federatës. Fikret, unë besoj, fuqeshëm që s'ka kur farë pengesën këtë drejtem, ato mjetë që i pagunin federatë, ato prapë referve ju shkojnë, kështu që
na listën ja bëjmë, ja bëjmë bashkë fatoni me Nadirën listën e krejtëve, po neve veç na jemi të interesuar me e di që ata po paguën, arsyeja pse na nuk kemi kërku pe i klubeve individualisht me pagu ata, po i kemi kanalizuar ka federata, është për sërish për çështjet të integritetit dhe për çështje që mos me leju me pas kontakt drejt për drejt refer klube apetendet, po për ndryshe nëse e kemi, një kërkes për një klubit caktum për vipru kësisoj, për njeve është besoj e pranushme, po e diskutojmë unilateral, kështu bilateralisht këtë qështje. Shpend patë dhe tim duke diqka? Po, përshëndetje, qësine delegate të bëtë për bashkimi, kisha propozu që edhe ndeshe që do qenë ma derbi të Superligës Femra në qita për leta, se edhe na jemi pjesë e federatës mësej. Edhe masovizimi sportit femrorë pak ma në duket ma objektive dhe ma okej, okay, tash. Pajtojmë dhe do të shqyrtojmë pa tjetër. Veç të shojmë kostën financiare në fillim, kur të përcaktohet, se tash Liga e Femrave përfundan shpejt, kështu që prej stinore të tashëm, kur të përcaktohet orari i transmitimeve, pajtojmë që ta kemi këto parasysh, o do të bëjmë që mos me ju përmbajtë kësaj. Se pajtojmë që është me rëndësi me ju dhënë hapsirë të mjaftushme edhe sponsorëve cilë të përkrajnë basketbolin femnor, nështë edhe ma shumë se aty në të meshkë, kështu që faleminderit. Ka mundësi pa tjetër, mu i milëshu fatur. Në alëshojmë fatur. Talurën që ka po federata, po në që në fund vidit, dhe ka alëshu një letër, që... Po, e kemi shumë një vërtetim... Qa dhjera u konë në pagesë. Po, po mu i milëshu dhe fatura, nëse ka dikosh dve qantë, në alëshojmë fatura për sponsor, po, në alëshojmë fatura për persona tjerë që pagojnë, që s'ka problem, alëshojmë fatur të regullë. Jo, për gjithë, për gjithë. Absolutisht. Absolutisht, absolutisht është e qartë, absolutisht është e bëshme. Do të veç... Zyrtaren e financave e kemi këtu, është të ndëgju këtë këtë pjesë, kërë që s'ka problem, prej prillit të tutje, lëshojmë fatura për këtë qështë, s'ka të gartë. Absolutisht. Absolutisht, mirë, në rregull jemi, s'ka të lash. Ja s'paguim të vëshën. Ja se është shërbim në interes publik, s'paguim të vëshën. Në nënkryetare. Unë uvanova pak se po tani përësi për përfaqësuesin e Komitetit Olimpik edhe vesh me ashprej një për me tregu sa shumë është të punu që këtë federatë është të donë me të vërtet maksimumi i organizimit që i konsiderojmë basketbolin kogja një sport popullor mas futbolit në kësi, edhe që me në rangut pestit në si sport komitet olimpik nuk o konferë dhe korekt. Po, s'ko ka këto. Qaq. Din qenë atë mirë. Vërtit. Nëse s'ka asgjë tjetër, unë e duna mi falenderu krejt dhe njerë për zemërsisht, kërkoj falje që zgjati pak ma shumë se sa që kemi mendu, po është me rëndësi gjitha këto me shtjelu dhe me shoshit bashkë, sepse peshenjë që ka hapsirë për diskutime edhe të matejme. Juftoj kredit për një koktel të shkur të rastit dhe shpesoj të shijim në terenë e tona. Faleminderit.